Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Unë jam Thimi Samardzhiu, ky është Euro News Albania. Do të jemi bashkë deri në orën 14:30 për të fokusuar në zhvillimet kryesore, të cilat padyshim kanë bënë me protestën e sotme të opozitës e sillur për në orën 18. Prej pasdites së dieshme, policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri të përforcuar deri në një urdhër të dytë për protestën kombëtare të lajmëruar nga opozita sot në orën 18. Plani masave sigurisë parashikon blindimin e disa institucioneve dhe grupe lëvizjes e forcash policie në akset ku ka informacion se do të grumbullohen protestues. Nga ora 18 së dielës, policia e shtetit do të kalojë në gatishmëri të përforcuar për protestën kombëtare të lajmëruar nga opozita ditën e hënë. Gatishmëria do të zjasë deri në një urdhër të dytë, ndërsa prej ditësh uniformat blu kanë nisur hartimin e planit të masave të sigurisë për mbarvajtjen e tubimit kombëtar të opozitës. Për këtë, kryepolici i ri Ilir Proda ka thirrur në një mbledhje pas ditën e së dielës drejtuesit e policisë së Tiranës dhe shefat e komisariateve. Ndërkohë, informacioni u është kërkuar dhe drejtorive në qarqe mbi organizimin, numrin e personave që pritet të marrin pjesë në tubim dhe identifikimin e individëve që mund të përbëjnë rrezik për cënimin e sigurisë publike. Burime bëjnë me dije se policia ka siguruar informacione në rrugë operative mbi akset që pritet të blokohen, ku sipas të dhënave mund të digjen edhe goma automjetesh apo kazanat e mbeturinave në shenjë simbolike. Kryeministria, Parlamenti dhe Bashkia e Tiranës po ashtu do të jenë të mbuluara me shërbime policie dhe forca speciale. Nga ana tjetër, plani i masave parashikon grupe shërbime shërendi dhe forca speciale të lëvizshme në varësi të problematikave që do të shfaqen ose për devijimin e qarkullimit rrugor. Mjetet ujhedhëse dhe pajisjet e tjera për shpërndarjen e turmave po ashtu pritet të dislokohen në disa zona për shkak se protesta nuk ka një agjend të qartë. Ndërkohë, në një njoftim zyrtar, policia e shtetit i bëri thirrje qytetarëve të shmangin lëvizjet me automjet në kryqëzimet hyrëse në Tiranë, por edhe ato brenda kryeqytetit. Ndërkohë, uniformat blu apelojnë organizatorët, drejtuesit, pjesëmarrësit në tubim dhe përfaqësuesit e subjekteve politike që të ushtrojnë të drejtën e tyre në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi dhe të shmangen nga çdo akt që cënon sigurinë publike, jetën dhe çdo akt dhunë ndaj institucioneve shtetërore, pronës publike e private, ndaj punonjësve të policisë, përfaqësuesve të mediave dhe qytetarëve. Fakt protestës e sotme është njoftuar që do të jetë ndryshe nga tubimet që opozita ka bërë në këto 3 vitet e fundit, duke tentuar që të kalohet në një model protestash disi më radikale dhe bllokim të disa akseve kryesore në kryeqytet. Për këtë protesta pritet që të ketë dhe një mobilizim policie të madh. Në fakt siç e ndoqëm në kronikën e mëparshme, por si do të jetë plani i Partisë Demokratike? Ndjekim materialin. E keqja e ka një emër. Kështu janë emërtuar fletushkat që Partia Demokratike ka nisur të shpërndajë në të gjithë Tiranën për të thirrur qytetarët që të marrin pjesë në protestën e 7 tetorit në kryeqytet. Drejtuesit demokrat premtojnë se tubimi këtë herë do të jetë ndryshe nga të mëparshmit. Fillimisht qytetarët që do të vinë nga e gjithë Shqipëria do të mblidhen në qendër të Tiranës përballë kryeministrisë dhe më pas do të shpërndahen në disa lokacione të ndryshme të kryeqytetit. Do të jenë të paktën 5 nye kyçe të Tiranës, të cilat protestuesit do të tentojnë që t'i bllokojnë. Protesta pritet të nisë prej orës 18:00 dhe edhe pse nuk ka një orar të përcaktuar, planifikohet që të zgjasë të paktën 3 orë. Për një protestë të tillë, edhe masat e policisë së shtetit do të jenë të shumta, me rreth 1000 efektiv që do të angazhohen në terren, duke nisur nga policia e rendit, forcat e ndryhyrjes së shpejtë dhe RENEA. Shtuar këtyre edhe efektiv civil të cilët do të jenë në çdo vatër të protestës. Okej, lidhemi pak me atë çfarë ka ndodhur vetëm pak minuta më parë në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kam kolegën Eksola Sheu që do na raportoj lidhur me gjithë detajet. Eksola, të përshëndes. Çfarë diskutuar në mbledhjen e grupit Partisë Socialiste, ku ka qenë fokusi kryesor dhe është diskutuar për protestën e sotme? Të përshëndes, Thimi, ka përfunduar në kryesinë e kuvendit mbledhja e përjafshme që zhvillohet kryesisht të hënave nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Për të përgjigjur pyetjes së fundit, nuk është diskutuar sa i takon protestës së ditës së sotme, e cila do të nisë në orën 18 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, saktësisht përballë godinës qeverisë, por edhe kryesisë së kuvendit njëkohësisht, por është diskutuar mbi incidentet e ndodhura në seancën e fundit plenare. Kam fjalën për të enjtën e kaluar kur deputetët e opozitës tentuan që
të mos lejoni në fakt në hyrjet e kuvendit, aty ku zhvillohen seancat plenare, majorancën, deputetët e saj, përfshirë edhe ministrat, për tyre për të zhvilluar pikërisht mbledhjen dhe seancën plenare. Mësohet në fakt sipas burimeve, është ngritur si shqetësim nga ana e deputetit socialist Xhemal Qefalia, i cili ka kërkuar në fakt një menaxhim më të mirë të situatës sa i takon shërbimeve të sigurisë për hyrjen e deputetëve për të shmangur incidentet në fakt që ndodhen në seancën e fundit plenare. Nga informacionet gjithmonë sipas burimeve bëhet me dije se kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali ka informuar deputetët në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste se Garda është duke hartuar një plan të ri masash për të menaxhuar më mirë situatën në parlament dhe për të evituar skenat që ndodhen në seancën e javës kaluar që pavarësisht në fakt bllokimit nga ana e opozitarëve, socialistët t'ia dolën që t'ishin në sallën e seancave plenare dhe të zhvillonin pikërisht seancën për disa minuta, edhe pse ishte një rendite i shkurtuar dhe më pas arritën që t'i votonin e të largoheshin. Megjithatë, pritet që Garda Republikës të ketë një plan të ri masash sa i takon çështjes së shërbimeve të sigurisë për deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, referuar gjithmonë incidenteve që ndodhen edhe në seancën e fundit parlamentare. Por veç këtyre është diskutuar sa i takon edhe shqetësimeve të sjella nga zonat elektorale, aty ku në fakt, duke marrë parasysh edhe faktin thimi se jemi 8 muaj përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit të 2025, e kësaj prezenca e deputetëve në zonat e tyre elektorale është edhe më e lartë. Ndaj dhe një pjesë e tyre shqetësimet i ka sjellë në kuvendin e Shqipërisë. Edhe një herë tjetër deputeti Erjon Braçe ka ngritur edhe shqetësimin sa i takon gjobave që u vendosen për ndërtimet pa leje apo lajmërimet që do duhet të bëjnë paralelisht për të gjitha rregullimet që do duhet të kryejnë banesat e tyre qytetarët, përfshirë këtu jo vetëm zonat urbane, por edhe në zonat rurale. Ky është një shqetësim në fakt i ngritur edhe rishtas, edhe herë të tjera në fakt nga ana e deputetit Braçe. Ka patur edhe shqetësime të tjera, të cilat janë ngritur nga ana e deputetëve në këtë mbledhje të grupit, është diskutuar edhe për seancën plenare të ditës së enjte, e cila në fakt pritet të ketë edhe të shoqërohet me tensione sërish për shkak se opozitarët kanë lajmëruar se nuk do të ketë një qetësi apo jetë normale në kuvendin e Shqipërisë. Po ashtu, nga ana e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi, është ngritur edhe shqetësimi i mungesës së pjesës më të madhe të kabinetit qeveritar në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Duhet të theksohet se një pjesë e ministrave nuk janë deputet, por kjo nuk i pengon ata që të mos marrin pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar. Nga informacionet që ne kemi, vetëm 3 ministra kanë qenë prezent dhe nuk kanë qenë pjesa tjetër, ndaj është ngritur edhe si shqetësim mungesa e prezencës së ministrave, e një prej ministrave ka qenë pikërisht ministri i financave për shkak sepse jemi në periudhën e vjeshtës e diskutohet për paketën fiskale, më pas do të diskutohet për projekt buxhetin, pra periudha e vjeshtës në kuvendin e Shqipërisë në pjesën më të madhe të rasteve shërben për dy çështje në aspektin ekonomik, e para paketa fiskale dhe e dyta projekt buxheti. Këto kanë qenë të gjitha zhvillimet brenda harkut 60 minuta të mbledhjes së zhvilluar në kryesinë e kuvendit. Eksol, duhet ndalem pak tek ajo çfarë po të ndodh në orën 18, me që ti je vetëm shumë metra larg në Via Ajrore nga godina e kryeministrisë. 50 metra larg. Ndërkohë pak si është atmosfera aty, se ti ke raportuar pak më parë që e vendosur ato mbrojtësat metalike në derën e kryeministrisë, gjithmonë ashtu ndodh. Pak të ndihet apo jo, është rikthyer në punë apo jo kryeministri Edi Rama? Na trego pak për atmosferën aty në bulevard, çfarë si mbizotron kjo atmosferë sot? Ku na ndajnë gati 6 orë nga nisja e protestës dhe çfarë ndodh me Edi Ramën? Në fakt, një ditë normale e qetë pune, vjon jeta normale në kryeqytet, kur na ndajnë më pak se 6 orë nga orari zyrtar i njoftuar nga ana e Partisë Demokratike për protestën që do të zhvillohet në bulevardin Dëshmorët e Kombit, e më pas pritet që të marrë në fakt një itinerar në disa prej akseve kryesore të kryeqytetit, por cila do të jenë ato do të zbardhen në orën 18 pasi demokratët kanë zgjedhur që të mos e zbardhin itinerarin, prapë ndoshta për të kapur edhe në surprizë dhe të papërgatitur titur punojësit e policisë. Megjithatë, nga informacionet që ne kemi janë 1500 efektiv, të cilët do të organizohen ditën e sotme. Duhet teksuar se policia që prej orës 18 pasdites së ditës së diel ka kaluar në gatishmëri, do të ruaj disa prej institucioneve kryesore publike, duke nisur nga parlamenti, nga godina e qeverisë, Bashkia e Tiranës,
Por nga ana tjetër do të ketë edhe një sër efektivësh në terren për të qenë në qendër të vëmendjes dhe për të ndjekur turmën në akset që ata do të zgjedhin. Megjithatë, ndryshe nga herët e tjera, protesta e pikërisht e ditës së sotme është një protestë ndryshe për shkak sepse do të nisë në Partinë Demokratike dhe pika e parë e mbledhjes së protestuesve do të jetë bulevardi Dëshmorët e Kombit përpara godinës së qeverisë e më pas nuk do të ketë fjalime siç e do zakoni në protestat tradicionale që janë zhvilluar nga ana e opozitës, por fjalën do ta kenë protestuesit e do të përhapen në disa prej pikave kryesore të Tiranës për të finalizuar atë të cilën demokratët opozitarët gjatë kësaj kohe në deklaratat publike kanë shprehur si mosbindje civile, duke nisur nga bllokimi i akseve kryesore, pra bllokimin e trafikut, por jo vetëm kjo, edhe disa ndoshta veprime të tjera të cilat ne do t'i shohim nga ora 18 në vijim se cilat do të jenë ato. Partia Demokratike ka dërguar një kërkesë në policinë e Tiranës, ka kërkuar leje për 4 orë, duke nisur nga ora 18:00 deri në orën 22, është konfirmuar dhe aprovuar nga ana e policisë pikërisht kjo leje. Ndërkohë, siç e do edhe zakoni dhe tradita në të tilla raste kur zhvillohen protesta, merren masa nga godina e qeverisë për veshjen apo fortifikimin me pjesë metalike të dyerve kryesore, nëse do të ketë akte dhune nga ana e protestuesve. Pra, nuk është një gjë e re, siç është vepruar edhe në protestat e tjera edhe këtë radhë. Jeta normalisht vijon në kryeqytet si çdo ditë tjetër, duke marrë parasysh faktin sepse jemi disa orë nga protesta, me afrimin e saj do të kemi dhe bllokimin e rrugëve, ndryshe nga herët e tjera kur në fakt rrugët janë bllokuar disa orë përpara. Të paktën sipas njoftimit të policisë që ne kemi do të bllokohen 15 rrugë, pra një numër shumë akse të konsiderueshme duhet të në numër, ndaj u është bërë edhe kjo për shkak sepse do të jetë një protest në lëvizje dhe nuk do të jetë një protest statike dhe standarde apo tradicionale, cili do emër t'i vendosim duke nisur dhe duke marshuar nga selia e Partisë Demokratike për në bulevardin Dëshmorët e Kombit në godinën e qeverisë dhe maksimumi në ndonjë prej godinave tjera të ministrive apo bashkisë së Tiranës. Por do të jetë një protest së cilës ende nuk i dihet fundi, nëse mund të shprehemi kështu, për mënyrën se ku do të shpërndahen protestuesit, të cilët do të bashkohen nga e gjithë Shqipëria, Partisë Demokratike në këtë protestë në ditën e sotme. Duke filluar nga ora 18:00 do të bllokohen plot 15 akse rrugore brenda kryeqytetit, kryesisht ato të cilat lidhin qendrën e qytetit dhe bulevardin Dëshmorët e Kombit, dhe ndaj policia ka kërkuar nga ana e qytetarëve mirëkuptim dhe të evitojnë lëvizjet, sidomos me automjete, nga ora 18:00 dhe në vijim kur është lajmëruar protesta. Ndërkohë, për t'ju përgjigjur pyetjes tënde sa i takon kryeministrit, ai është rikthyer këtë të hënë në godinën e qeverisë, në zyrën e tij, nuk ka një agjendë publike, pra ku ne mund ta shohim të shfaqet duke mbajtur një fjalë në aktivitete të ndryshme, megjithatë ka një agjendë si në gjitha ditët e tjera me takime në zyrën e tij, por në orët e pasdites besohet se nuk do të jetë pikërisht prezant në godinën e qeverisë. Okej, ekselencë, shumë faleminderit për këtë raportim detajuar që solle lidhur me atë çfarë ka ndodhur brenda mbledhjes së grupit parlament Partisë Socialiste. Pak më vonë do kemi dhe një nga deputetet e Partisë Socialiste për të mësuar më shumë nga ato çfarë kolega Eksulash raportoi, apo dëshim fokusi kryesor është tek protesta e cila pritet nis për 6 orë 15 minuta, për të qenë korrekt me kohën. Në orën 18 është njoftuar nisja e protestës së opozitës, një protestë kjo që ndryshe nga shumë protesta të tjera do të jetë pa një skenar të bërë publik deri në këto momentet, por Partia Demokratike padyshim e di atë skenar, drejtuesi i saj e din skenarin, e do mundohemi ta zbulojmë ata që do kemi të ftuar gjatë transmetimit sotëm, por duhet ndalemi një tjetër zhvillim pasi situata e rreshive ka progresuar disa qytete të vendit dhe qyteti Vlorë që ishte ndoshta më i goditur, por i kthehet normalitetit pas përmbytyve që shkaktoi shiu së premte. Teksa ujrat janë tërhequr, forcat e emergjencës po punojnë për pastrimin e rrugëve nga Balta dhe Inertës. Situata në qytetin e Vlorës është përmirësuar ndjeshëm pas përmbytjeve që pasuan rreshtjet e dendura të shiut pas ditën e së premtes. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, të gjitha rrugët janë të kalueshme nga mjetet dhe këmbësorët. Ndërkohë, puna po vijon për pastrimin e disa prej rrugëve dhe trotuareve nga inertet, si dhe heqjen e ujit nga garazhet anëtoksore të disa pallateve. Në ndihmë të Bashkisë Vlorë janë angazhuar 31 efektiv të forcave të armatosura me 10 mjete transporti dhe 8 motopompa me kapacitetet të ndryshme. Mbrojtja njofton gjithashtu se në bashkëpunim me rezervat e shtetit janë dërguar për banorët të prekur 4.5 ton mallra ushqimore, 1.5 ton ujë dhe 200 litra detergjent. Rreshtet krijuan një situatë pa precedent në qytetin bregdetar, kur 10 familje u detyruan të linin banesat, teksa vërshimi i ujit në rrugë shkatëroi makina e biznese
me një faturë financiare disa milion euro. Jemi rikthyer sërish, do mundohemi të japim përgjigje shumë pikpyetjeve, nuk e di sa do ta ruaj diskrecionin zoti Luciano Borçi, kryetari i Partisë Demokratike, cilin e kam studi, zoti Borçi, kënaqësi të kem studio. Edhe për mua. Çfarë ndodh sot? Mund të zbulojmë në detaj? Apo sot ka marshim protestues nga qytetarët dhe simbolika e tij është kundër burgosjeve politike, kundër instalimit të regjimit në Shqipëri dhe kundër instalimit keqes që është shfaqur në shumë forma në jetën e shqiptarëve, me pasojat në arsim, në shëndetësi, në sigurinë e jetës, sigurinë shëndetësore, ushqimore dhe në të gjitha aspektet e tjera. Në një skenar mund ta zbulojmë për ku do të bëhet nisë marshimi nga Selia për Demokratike, si kanë ndodhur gjithmonë. Jo gjëra që mund t'i thoni, padyshim nuk dua të zbuloj elemente surprizë, por një gjë që mund ta zbulojmë tani 6 orë përpara. Është bërë pyetje pak kështu komune, nuk ka skenar sepse gjithmonë jemi mësuar, prandaj edhe ne kemi interesin po. Po, ka një lloj paragjykimi, ka një skenar, gjërat janë thënë dhe janë shumë të qarta. Grumbullimi është para kryeministrisë dhe nga aty nis marshimi i protestuesve në rrugë të ndryshme të Tiranës për të shprehur revoltën dhe zemërimin e tyre në formën e një mosbindje civile që parashikon të gjitha ato akte që i përfshin mosbindja civile. Nuk ka një orar, sepse leja shkruar për 4 orë apo ka procedurë. Besoj është brenda procedurës. Nuk ka një orar. Mund vijojë, po mund vijojë edhe për 3 orës 22 që kërkua leja. Nuk ka një orar përfundimi dhe çështja e përfundimit varet nga pjesa e mbarvajtjes së protestës dhe gjërat e tjera pas do zbulohen përgjatë zhvillimit saj, jo se ka sekrete, gjërat parashikuara, por si gjithmonë protesta ka dinamikën e vet, ka rrjedhën e vet, gjithçka varet edhe nga format e shprehjes revoltës dhe zemërimit të qytetarëve. Do të lindë gjithçka ndonjë qytetarëve? Po protestat janë të qytetarëve, apo jo? Pa tjetër. Thirrja është e partisë demokratike. Dhe pra mba përgjësi partijë demokratike për atë që farë mundur qytetarët? Ne jemi forcë politike e përgjeshme dhe pa tjetër që mbajmë përgjësi, jemi të kujdesshëm në mënyrën se si komportohemi, por mendoj që edhe shprehjet e zemërimit kanë format e tyre dhe duhen toleruar dhe inkurajuar me qëllim që ky zemërim dhe revoltë marë pamjen e tij të plot dhe jo të mbesë thjesht në një rrugtim që konsiderohet paqësor, që ju mediat pastaj e merrni dhe bëni cop pasi ndodh. Jo, aspak. Ndërsa para se të ndodhi, ndërtoni një regjistër tjetër që pse duhet ndodhin aktet apo s'duhet ndodhin aktet. Jo, fare. Ai është zemërim dhe protestë. Duke parë spotin e protestës, unë kuptoj dhe e di shumë mirë se kanë mbuluar shumë protesta kur jam qenë terren, e di shumë mirë çfarë pres. Pres të kem një maskë kundra gaz. Po, sepse ky është kem pres, kem të ruhem nga bombat Molotov me benzinë që hidhen nga opozita. Pra un këto gjëra si gazetar, këto i pres. Po, un zbesoj që ne kemi hedhur bombat te gazetarët që ju të ruheni. Jo se keni hedhur, po, ju, por rastësisht ato në një ndërsa moment. Ndërsa gazin juve ju ka hedhur në sy dhe policia. Po, them çfarë pres. Ju ka hedhur dhe sy në mënyrë individuale. Jo, ma më honi të që presun për qëmajt e mi, apo jo? Jo, po këto janë reagime fundore, dhe reagimit e policisë zakonisht kanë qenë jo fundore, por kanë qenë paraprake me qëllim që të pengojnë atë mënyrën e shprehjes protestës dhe revoltës. Kemi qenë shpesh në situata tila, kur policia ka te i kaluar masën e sjellje saj, madje është nxituar gjithmonë që të dalë një hap para protestuesve duke përdorur edhe gaz lotësjellës. Po, më mirë gaz e plumba. Dhe duke goditur, po kanë gjuajtur edhe me plumba, domethënë në rastin e protestave para parlamentit, por dhe ne nuk kemi kaluar parametrat e sigurisë të vendosura ligjërisht dhe jemi në respekt dhe kemi qenë në respekt të ligjit, apo jo? Sepse kur duhet ngrihet dhe tundet ai flamuri i ligjit dhe kur s'duhet fshihet pastaj ai flamuri i ligjit ose shkelet. Po mirë, me ligjin pastaj e zëvendëson retorika, që sepse e di atë ballafaqimin dhe patjetër evokimin që bëre, por duhet të marrë në konsideratë që në rast të shkeljes atyre parametrave që quhen sigurisë,
atëherë reagimet janë në bazë të ligjit. Pra ju thonë që nëse partitë dhe protestuesit shkelin parametrin e sigurisë, atëherë çdo gjë mund të pritet nga garda apo jo? Qose ka parametër sigurie të përcaktuar, qose ka parametër sigurie. Po, parametër sigurie që është kordoni i policisë që gjithmonë kalon. Jo, kordoni i policisë është mas para prake, tim. Po, jo policiarun e prandaj po kemi punuar në polici, po e kemi nga përvoja dhe kordoni i policisë nuk është parametri i sigurisë. Parametri i sigurisë është një parametër i vendosur perimetër ose parametër shtyrje ose perimetër, dakord, është më saktë. Dhe ky është i njohur për gjithë publikun dhe nuk është, më thënë, i lënë në vlerësimin subjektiv të institucioneve të policisë apo të gardës. Apo jo? Qëse është i njohur, a i bët, a i është i njohur dhe bët i ditur, po, qëse bët i ditur dhe bët i ditur, ka mënyra për ta bërë ditur, atëherë a i është perimetër sigurie dhe nuk duhet shkelur... Ose ata që e shkelin me ndërgjegje që do kenë një përplasje dhe do kenë pasojë të tyre, sepse normal në një protest ka dhe veprime tila. Ndjesë në presë, janë, besoj dhe ju e dini shumë mirë, se në vini nga terenit të takoni, ka qenë të revoltuar me protestat e më parshme. Që dilni, mosbindje civile është artikuluar, në to tre vite kam gjuar të artikuluar pa fund mosbindje civile, është bërë protesta, kam bëjë fjalimet, kam folur, më pas e larguar në shpi. A do ndodhe një të gjithë sot? E kemi thënë që zoket fjalime jo, po do jenë demokratët zhgënjur sërish nga qëndrimi i Partisë Demokratike, sepse ata kërkojnë një protestë që të vijojë. Të jetë qëndres, qëndrojnë aty, mos ketë... Protesta do vijojnë edhe... Jo, të vijojnë pa pushim. Jo, do vijojnë, një ditë sot si dhe protesta. Pas dy muaj shkëthemi pra protestë. Ka konsideratat shumë ta thimë edhe nuk mund ta vendosim këte si konsideratën për ju personalisht, si vlerësuese... Për ju që në boqë, si duhet jetë protesta? Për mua duhet jetë me aktet forta, aktive, shumë do me thënë se... Dhe të trondisë të gjithë themelit... Jo, nuk e kam tek modele. E zjadur në kohë, duhet vijojnë pa pushim apo duhet... Efektive, nuk ka rëndësi koha për mua sa orë zgjatë protesta, duhet jetë me akte thash shumë do me thënëse dhe akte shumë të forta, cilat vërtet një pjesë e qytetarve, sepse s'dua të them e demokratëve, gjithë demokratët janë qytetarë, i kanë kërkuar në vazhdimësit protestave që ka bërë Partia Demokratike, dhe që në fakt janë në thelbi një proteste. Një protest pak të forta zhvlerësohet dhe unë betë do më thënjën e saj. Dhe në rasin konkret, unë presë që të ketë aktet të tila dhe veprim dhe kundërshti shumë të forta nga ana e protestuesve. Në raport me provokacionet që ato do marrin nga forcat e policisë. Dhe theksoj që provokimet kanë filluar dhe që tani jetë kundështia, janë lanëruar forcat e ndërhyrjes shpet. Do me të përbin nga Elbasan e përjo? Qëfar ka ndodhur në Elbasan? Jo, në Elbasan s'ka ndodhur gjë, sepse është caktuar orari i blokimit rrugve, apo jo, është një provokim shumë i madhë dhe shumë i fort. Po rrugë të blokohen se do i lije dy mësi proteste përjo? Po do vinë njerëzit, dhe më thënë, si mund t'i blokosh ardhin e njerëzve? Mund t'i jetojmë në një shoqëri të lirë, themi, edhe lëvizja... A i që do të protestoj, zotë i vëgjët, nuk pyet për rrugët, nuk pyet për rrugët, besoj të jemi dhe kohë. Jo, nuk merë do të a i që të vijë. Dakor, bu vijë dhe në kombë, a i që do të protestoj. A i që do, kurse qeveria, dhe më thënë që ka për detyrë të kryoj kushte për protestën, ajo duhet vendos pengesa që këta të nisen në kombë për para. A i që protestojnë, thim dhe provokimi është i hapur që sot janë lajmëruar të gjithë kapacitetet e mundshme policore që disponon sot territori i Shqipërisë dhe janë thirrur që të jenë të përqendruar në Tiranë, a thua dhe më thonë po vjen ndonjë armik, jo se janë qytetarët ata që protestojnë dhe shprehin zemërimin e tyre. Çdo provokim do marë përgjigjen e merituar dhe përgjigjen e duhur. Provokimi thash ka nisur që nga lajmërimet e blokimit të rrugëve, të akseve kryesore. Po do bllokohen edhe një herë tjetër. Jo, s'mund bllokohen. Do bllokohen akset sepse do folëm do vin perimetër sigurie dhe perimetër. Po mirë, ju nëse do bllokoni perimetër sigurie apo perimetër proteste. Nëse ka gjë urgjente mund përgjigjen, nëse ka gjë urgjente mund përgjigjen. Janë demokratë që marrin për çështjen e protestës. Okej. Kështu që nuk mund përgjigjem studi. Jo, nëse ishte çështje urgjente mund kalojmë reklamë. Sa perimetër sigurie, sikurse ka një perimetër proteste, apo jo. Përmendët vetë që keni kërkuar leje, për 4 orë edhe për një vënd të lëvizje
të caktuar. Në rasin konkret, kur tentohet blokimi i rrugëve hyrëse të Tiranës, sepse është që nga zogu i zi që blokohet, që vjen pjesa më madhe e veriut, apo jo, më thënë, po, së është afër ajo, së është e qëllimshme, dhe pjesët e tjera do thotë që ka një provokim të protestës që në inicim të saj, që në nisje të saj. Dhe mos prisni që përballë këtij provokimi mos ketë reagime, sepse normalisht që njerëzit do reagojnë. Dhe aktet e tjera provokuese që ne i kemi parë, forcat e shumta të policisë, sepse ka edhe një numër caktuar, forcash që angazhohen në tilla raste, pajisja atyre me elemente të goditse ndaj njerëzve dhe qytetarëve, krijon irritim, krijon irritim. Do të thotë që do përdore. Jo, kur bëhet një ngjarje tjetër, policia veproi gabim se mori masat. Interpretimet ta janë sipas orekseve, sipas korave, sipas asaj. Mua m'pëlqen që sot njerëzit thon policia, garda, kanë detyrat, kanë perimetër sigurie, se më parë pastaj kur gjykojnë ngjarje tjera kapen nga pasoja dhe dakord asnjë s'është i dëshiruar që të ketë humbje të jetëve të njerëzve në asnjë protest, bëhet fjalë dhe nuk është qëllimi ynë. Ne nuk duam të arrijmë qëllimet tona politike duke shkelur mbi jetët e njerëzve. E kemi thënë, qofshin këto jetë. Sepse zoti Spartak, bravo, në ato karike ku ishit ju të premtë, tha që Berisha don viktima. Spartak, bravo. Nga do të karikë, bravo, vjen, Berisha, vjen nga një kultur të ushtrimit detyrave ti të lidhur me termin kufom. Edhe zakonisht i referohet dhe i qaset këti termi, sepse ka të bëj me mënyrën si e percepton ai ekzistencën politikë. Se, po këte personaje kam gjuar edhe në 2013-ën, edhe më përpara që bashkë me udhëheqësin e tij shpirtëror dhe Real Ramën paralajmëronte për kufoma një ditë para një proteste, gjë që Partia Demokratike se ka bërë asnjëherë dhe nuk do ta bëj asnjëherë. Dhe kjo është e vërteta, kështu që unë nuk merrem me gjykimet e njerëzve që kanë mentalitete të tilla për protestat dhe për mënyra se si realizojnë ata vetë protestat. Kështu realizuan protestën e tyre, lajmëruan që do ketë kufoma, për të marrë pushtetin politik, po shkelën mbi kufoma dhe sot i përdorin ato. Ai rëndon kufoma. Vend edhe pa vend. Ne nuk jo, kjo është gjua braos. Po ne nuk duam jetë njerëzish. Okay. Jetët e njerëzve janë shumë më të vlefshme se çdo qëllim politik që mund ketë një forcë. Zoti Borçi në 30 sekonda, pse një prind duhet marrë fëmijët e tij të vijë sot në këtë protest? A duhet vi mbi të gjitha? Një me një fëmijë në protest. Sigurisht që duhet vi. Edhe me fëmijë duhet vi dhe me familjen e tij duhet vi, sepse kjo protest nuk është thjesht për interesat e një force politike, është për fëmijët tan, është për fëmijët e qytetarëve, është për familjet tona, është për vendin, është për të ardhmen, është për arsye ose me qëllim që këta fëmijë nesër të mos ikin, mos largohen nga Shqipëria, siç ka ndodhur, ku pjesa më e madhe e tyre ka ikur, që këtyre fëmijëve t'i japim një arsimim të shëndosh, me baza edukuese, t'i japim një siguri karriere, jete dhe mirëqenie të ndërtimit familjes këtu në këtë vend ku na ka rënë koka, ku kemi. Ju pyeta për fëmijë sepse dhe fëmijët tan, sepse gjë më shtrenjtë ka fëmijën dhe siguria e fëmijës vetë në atë protestë është gjë më shtrenjtë. Sigurisht mos e trajtoni sikur në protest do vjet në pikpytje siguria e jetës së dikujt apo e fëmijëve, sepse thash mënyra e shprehjes protestës, këtë mund t'ia kërkoni, do të thënë, forcave që provokojnë dhe jo atyre që kanë të drejtën për të kërkuar lirinë dhe për të kërkuar ato qëllime që unë i parashtrova, që lidhen jo thjesht me një ditë, jo lidhen me sotmen, po lidhen edhe me atë që ka vjen pas së sotmes. Dhe unë jam dakord që ka shqetësim, po jo të shpërndasi mesazh. Protesta është e tillë që jeni për gjithë njëri ka vendin dhe pozicionin e tij, ka arsyen dhe qëllimet e tij, ka kërkesat e tij dhe tek e fundit janë qëllimet dhe kërkesat që na bëjnë bashkë. Do të bëjë shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi që kisha këtë bisedë, ju uroj një vim ditë të mbar. Më pas profesorën orën të 10 do të jemi këtu për ta ndjekur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë hapësirë, shumë shkurtër publicitare.
Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim sërish për atë çfarë po ndodh sot në orën 18 në protestën e opozitës, por do ndalim edhe tek zhvillime të tjera dhe kam drejtuesin politik të Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, zotin Belind Këlliçi. Zotin Këlliçi, kënaqësi të kem studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhe më një nga Shtetet Bashkuara në studion e Euronews. Vlerësoj shumë. Faleminderit edhe si gjithmonë kënaqësi që të jem në studion e Euronews dhe me ty tani. Faleminderit Belind. Ne do të dojmë Belind. Patjetër. Belind, duhet ndalim fillimisht tek nisim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, më pas ndalim tek protesta. Si shkoi vizita dhe takimi me Donald Trump? Vizita ishte një vizitë tet pozitive, ka qenë një vizitë e gjatë në fakt për shkak edhe të rëndësisë etike që këtë radhë ka komuniteti shqiptar që jeton në diasporë, diaspora shqiptare në Amerikë. Një komunitet i jashtëzakonshëm, një komunitet i mirë organizuar, një komunitet që ja ka dalë që të jenë suksesshëm pjesa dërmuese atyre që kanë emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Un kam qenë në shtetin e Michiganit ku aty kam patur mundësinë që të zhvilloj pjesën më të madhe të takimeve me komunitetin shqiptar. Që ka një përqendrim të madh shqiptarësh në atë shtet. 150.000 shqiptar, pra sqarojmë qytetarët që na ndjekin, që janë rreth 150.000 shqiptar që jetojnë në shtetin e Michiganit, të ardhur, po, të emigruar aty më saktë për mbi 3 apo 4 dekada dhe kur janë arratisur gjatë periudhës së diktaturës një pjesë e tyre. Dhe për post takimeve që kam patur me diasporën shqiptare, për post një takimi që kemi organizuar me komitetin shqiptar që mbështet opozitën Partinë Demokratike dhe ku kemi patur një lidhje direkte dhe kreun e Partisë Demokratike doktor Berisha, kam patur mundësinë që të lidhë ura bashkëpunimi me partinë tonë si motor, që është Partia Republikane e SBA, ku të dyja palët jemi antare në International Democratic Union, që jemi antare me drejtat plota, dhe ku kam patur mundësinë të takoj dhe kongresmen dhe kandidat për senat të Partisë Republikane edhe për shtetin e Michiganit. Okay. Dhe duke qenë se pata dy ftesat përsëritura nga Partia Republikane dhe nga kongresmenja Liza McClain për të shkuar në dy evente që Trumpi organizonte, në dy tubime që Trumpi merrte pjesë në Michigan, dhe duke qenë se Michigani është një ndër swing states që ka një rëndësi jetike për zgjedhjet në Amerikë, dhe komuniteti shqiptar ka një peshë të jashtëzakonshme vote në këtë proces zgjedhor, ata që janë me pasaportë amerikane, Partia Republikane më mundësoj që të merra pjesë në dy tubime, në një tubim në Warren, në Michigan, dhe në tubimin e dytë në Saginaw, në Michigan. Në takimin e parë, nuk kam patur mundësi të takoj me presidentin Trump, kam patur mundësi të takoj faktorë ndryshëm dhe drejtues Partisë Republikane të Michiganit. Në takimin e dytë pasaj ndodhi dhe takimi me presidentin Trump, që për mua sigurisht është një kujtim i jashtëzakonshëm, një momentum jete, një takim jashtëzakonisht i rëndësishëm. Çfarë biseduat me zotin Trump? Në aq pak kohë sa pa mundësi. Ti me realizëm, mos themi që folëm për gjithë hallet, hallet e Shqipërisë, hallet globale, kështu i themi. Sigurisht nuk ju ke megalomanët që pretendojnë gjëra të tilla dhe për fat nuk mund desh as paraqitesha si bashortja e ndonjë biznesmeni shqiptar, siç ka qenë rasti kryeministrit Rama. E specifikuat, e keni specifikuar në mosim. Kam patur të nevojshme ta specifikoj sepse duhet dini edhe një gjë tjetër që për këtë çështje atëherë dhe për pagesën që Rama bëri. Duke u paraqitur si gruaja Bilal Sheut, apo Xhes, nuk e mbaj mend mirë, një biznesmen i kontroversë në New Jersey, u dha dhe një dënim aty dhe u dënua me një vit në Mosgaboj, biznesmenin fjalë, dhe nuk ishte hetimi me Gonigalit i Ramës në Amerikë, nuk ka qenë hetimi i parë, ka qenë ky i parë, ka qenë me Gonigalit i dyti, tashi i treti vërteti nuk e di kur do të dalë, po shohim rrugën. Rikthehemi te biseda në ato pak minuta? Në ato pak kohë që pata mundësi të diskutoj, sigurisht përmenda ndikimin e jashtëzakonshëm të Fondacionit Shoqëria e Hapur dhe të Fondacionit George Soros në Shqipëri, në qeveri, po mbi gjitha në sistemin e drejtësisë. Duke qenë se Fondacioni Soros është një nga donatorët e mëdhenj, në fakt, edhe të reformës në drejtësinë në Shqipëri, produkti i kësaj reforme sot është një drejtësi që bën vetëm pa drejtësi. Dhe duke qenë se presidenti Trump e ka vuajtur në kurriz edhe këtë praktikë në Shqipëri, pra vendimet e hapura të ndikuara politike nga gjykatat në SBA dhe investigimet nga prokurorët lobuar nga Fondacioni Shoqëria për George Sorosit, duke qenë se ai e ka të freskët dhe e ka kaluar në lëkurën e tij, ishte mjaft e thjeshtë për të fokusuar në shpjeguar po. Ai model që ndodh në SBA në miniaturë është identik i njëjti model se ne jemi një vend shumë i vogël në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e njëjta praktikë që ndodh në shtetin shqiptar. Dhe çfarë tha Trump? Dhe ishte do më lejoni ta mbaj konfidenciale, sigurisht nuk mund të komentoj asnjë fjalë të zotit Trump, mund të komentoj çfarë kam thënë unë ndaj tij. Ngritë shqetësimin e shumë e thjeshtë për ta kuptuar po. Të flisje për këtë çështje, pra ndikimin që ka Fondacioni i Sorosit në sistemin e drejtësisë dhe përdorimi. Pa përmendur Berishën dhe Salianin? E përmendur? Rastet janë analoge dhe janë raste që prekin dhe që
kam përmendur jo vetëm këto raste, por kam përmendur tre raste që tregojnë se si përdoret sistemi i drejtësisë për të goditur kundërshtarin politik dhe për të goditur opozitën. Duke qenë se kjo gjë i ka ndodhur vetë zotit Trump në SBA, dhe unë kam patur mundësinë që të sjell raste konkrete shumë shpejt se si ndodh kjo gjë në Shqipëri ku goditet kreu opozitës, goditen deputet, goditen fitues të bashkisë, zgjedhjeve që solën eurodeputet nga qeveria në fjalë dhe nga kryeministri në fjalë. Kështu që për mua sigurisht ka qenë një moment i jashtëzakonshëm, është një kujtim i jashtëzakonshëm që është një moment shumë i rëndësishëm në jetën politike çdo politikani të shtrëngojë dorën me një president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me një kandidat në këtë rast për të rikthyer në shpinën e bardhë dhe me kaq ka mjaftuar. Pra, ky është shqetësimi kryesor pra ky ajo që në ato pak minuta pak çaste sa kam patur mundësinë të flas, ky ka qenë thelbi i diskutimit dhe preferoj të mbetem me kaq, pas një koment tjetër më shumë se sa fjalët që un kam. Shkurtimisht, si duket situata në Amerikë me shqiptarët atje? Shikoj, për zgjedhjen në Shqipëri, jo zgjedhjen në Amerikë, lëm zgjedhjen në Amerikë se kemi hallë. Për zgjedhjen në Amerikë ka një gjë të rëndësishme që duhet ta themi. Më vjen mirë që Komiteti Shqiptar përveç se është integruar shumë mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ja ka dalë që të ketë kandidat ti dhe të ketë edhe shqiptarë që janë Marko Kepi në shqiptarin ndoshta më të njohur, që janë, ja ishte një shqiptar tjetër se ai duhet ndalë Nick Jonaj që garonte për Oakland County Executive, për drejtuesin në Oakland County, kryetar i kësaj është një nga 5 zonat më të pasura të Amerikës, dhe që ishte me origjinë nga Malësia e Madhe, fliste shqip, komunikonte shqip dhe kërkonte mbështetjen e shqiptarëve, dhe sigurisht që është një lajm i mirë që shqiptarët garojnë për këto pozicione. Kam patur mundësinë të takoj Robert Lul Gjuraj, prokurorin e parë të Wake County me origjinë shqiptare, një djalë i jashtëzakonshëm, brez i ri që ishte tet aspirant edhe ambicioz, dhe që është një lajm i mirë që shqiptarët po integrohen pra dhe në strukturat e politikëbërjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në organet e drejtësisë aty. Për të kthyer ke vota e diasporës, për të kthyer ke thelbi i vizitës dhe arsyeja e vizitës time në SBA, e rëndësishme është që lajmi i mirë që shqiptarët të rradh kudo ku janë në botë do të kenë mundësinë të votojnë, kishte udhëtuar me shpejtësi rekord dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Interesi ishte i jashtëzakonshëm i shqiptarëve që jetonin dhe punonin në shtetin e Michiganit për të ndërgjegjësuar pikë parë për këtë risi dhe për këtë mund të ishin informuar në detaj Belin apo? Dhe kërkonin informacion në detaj për këtë çështje. Unë gjej rastin sepse e di që dhe televizioni juaj ndiqej live në komunitetin shqiptar, ndiqeshin lajmet, gjej rastin të drejtoj sërish një apel të gjithë shqiptarëve që na ndjekin, që janë SBA dhe kudo ndodhen që na ndjekin, që të rifreskojnë mjetet e tyre të identifikimit shqiptare. Kartat e identitetit, pasaportat, ato bashkohen me unë këtë apel, kështu që pasaportën shqiptare. Sepse nuk mund të votoni me dokumenta amerikane, ta keni qartë, po. Në mënyrë që të kenë mundësi të votojnë, pra nuk mund të votoni me asnjë dokument të huaj që mundet ta njohë lindjen tuaj në Shqipëri. Po. Kjo nuk vlen. Duhet kartë identiteti shqiptare dhe pasaportë shqiptare për të votuar. Për të mundur votimin. Thën këtë, fokusi i bisedës kjo ishte, e drejta e votës diasporës dhe ndërgjegjësimi i tyre për të drejtë votimi. Pa diskutim, kontingenti jashtëzakonshëm i votuesve është opozitar, për shkak se në këto 10 vite në 1 milion shqiptar që janë larguar nga Shqipëria, pjesa më e madhe janë qytetarë që janë në oponencë me këtë regjim në Shqipëri, në oponencë me qeverisjen, kanë qenë të goditur qoftë në biznes, qoftë në vendet e tyre të punës, për shkak se nuk i kanë pëlqyer politikat e qeverisë aktuale, dhe sigurisht një shpresë e madhe për opozitën është edhe vota e diasporës, vota e shqiptarëve jo vetëm në Amerikë. A duhet bëjmë më shumë Partia Demokratike për diasporën? Për organizim për diasporën flas. Kam pasur zotin Elboz do sapo dolën drejtuesi politik qarqeve të Partisë Socialiste dhe kur e pyeta pse nuk keni një strukturë, tha kemi duke punuar, kemi kohë që po punojmë për këtë strukturë, dhe nuk do jetë një individ, siç është zoti Balla. Do të jetë një ekip. Do të jetë një ekip. Jeni larg nga ky? Vërtetës nuk jam unë personi që drejtoj procesin e organizimit në diaspor, por për shkak të afinitetit tim, të afrimitetit të formimit tim. A jeni vonë po të bëni marrëdhënie familjare? Sigurisht un kam një marrëdhënie speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prandaj kam shkuar unë takime. Por që jemi disi vonë jemi, e pranoj këtë me përgjegjësinë më të madhe dhe pa diskutim Partia Demokratike besoj drejt fundit të muaj do të caktoj kreu i Partisë Demokratike, se është në tagrin e tij, do të caktoj një ekip të plot që do të ndjek jo vetëm shqiptarët e Amerikës, por shqiptarët në Europë, shqiptarët në Angli, shqiptarët në Kanada. Ka një komunitet shumë të madh shqiptarëve në Kanada. Kemi edhe në Australi, në Zeland, kudo ku ka shqiptar, sepse është e rëndësishme ndërgjegjësimi në radhë parë dhe sqarimi çdo pyetje apo detaj që ata kanë raport me procesin e votimit. Pa diskutim, një bonus i madh për opozitën dhe për Partinë Demokratike do të jetë mundësia që kanë shqiptarë në diasporë për të votuar. Pse? Sepse ajo është një vot bio, e pa shantazhueshme, e pa kërcënueshme nga askush.
as nga qeveria, as nga asnjë forcë politike, as nga kryeministri, as nga askush tjetër në këtë vend, sepse këta shqiptar që kanë shkuar, kanë emigruar nëpër botë, janë shqiptar të suksesshëm, janë biznesmen të arrirë, janë studiues të arrirë, janë shqiptar që kanë krijuar një siguri ekonomike dhe karriere në vendet ku punojnë dhe jetojnë, kanë krijuar familjet e tyre, mbajnë familjet e tyre në Shqipëri dhe të afërmit e tyre në Shqipëri përmes remitancave që dërgojnë në mënyrë mujore, ndihmojnë ekonominë shqiptare dhe pa diskutim është lajmi mirë që kanë drejt vendosin këtë radhë dhe të votojnë. Kështu që në përmbyllje të kësaj teme, le të themi të vizitës në SBA, shumë e rëndësishme është vota e diasporës, unë do të rikthehem sërish në SBA për të takuar me shqiptar. Pa do vijoj, jeni këtu vetëm për protestën, por që më korrekt. Jam këtu për protestën dhe do të shkoj sërish, sepse është shumë e rëndësishme ndërgjegjësimi i komunitetit ton aty për mundësinë e ardhme që kanë për të votuar në zgjedhjet e vitit 2025. Okej, dhe qëndrojmë tek protesta. Melin, sepse kemi një zhvillim të fundit publik, tashmë Partia Republikane e drejtuar nga Fatmir Mediu do të bashkohet në protestën e opozitës sot në orën 18. Sot shqiptarët do të dalin të protestojnë jo për opozitën, por për veten, familjen e tyre dhe Shqipërinë. Sot ata ndihen të pashpresë dhe të braktisur. Sot nuk ka as shtet as kushtetut, por vetëm një grup njerëzish që qeverisin pa ligj dhe punojnë çdo moment vetëm për interesat e tyre dhe jo të shqiptarëve. Nuk qeveriset me ligje dhe norma, por me urdhra dhe për interesa okulte klanore. Fjalë e lira është mbytur nga frika e humbjes së vendit punës, nga presioni pushtetit dhe kontrolli të medjave. Asnjë drejt dhe lirie themelore, lirie ekonomike dhe politike e qytetarëve dhe opozitës nuk respektohet, nëse nuk i shërben Ramës dhe qeverisë. Pra ky është një pjesë e fjalimit të Fatmir Mediut, i cili ka konfirmuar publikisht tashmë dije kjo gjë, por është një thirrje publike. Zoti Mediu, partneri më tradicional dhe më besnik i Partisë Demokratike, do të thonë. Edhe natyrshëm, kështu që është krejt normale ky reagim i Zotit Mediu dhe është krejt normale reagimi i çdo politikani që është në opozitë sot me Edi Ramën dhe këtë qeverisin e këtij vendi. Çfarë ndodh sot, Beli? Sot do të kemi një protestë si ose ato të tjera, nuk do të kemi një protestë ku do të ketë folës, nuk do të kemi një protestë ku do të ketë fjalime, por do të kemi një protestë ku do të ketë aksion, ku qytetarët janë ftuar në orën 18, gjithsesi rastin të ftoj çdo qytetar që kërkon të vinë protestë sot në orën 18, shihemi ke kryeministria. Pra pikë takimit e kryeministrisë, nuk do niseni nga selia e Partisë Demokratike. Ajo çka ne i garantojmë qytetarët sot edhe shqiptarët, por edhe mediat, është ora e nisjes dhe piknisja e protestës. Se kur mbaron protesta, kjo është një çështje që duhet ta vendosim vetë. Po pse keni kërkuar deri në 22? Qytetarët, kjo është çështje. Është kërkuar shqiptar, qytetarët e 22. Ata që do të vinë në protestë, ata do të vendosin se kur mbaron protesta, si vijon skenari, çfarë duan të bëjnë dhe janë të ftuar të bashkohen në mosbindjen civile që është rritur sot si protestë e parë, që hapsi parin e protestave, që pa diskutim kërkojmë qeverinë teknike si garanci për të patur zgjedhje të lira dhe ndershme në vend. Në këtë vend ku çdo ditë shkelet ligji, ku çdo ditë kryeministri, kreu i Bashkisë Tiranë, ministrat, kryetarët e bashkive vjedhin në mënyrë permanente qytetarët shqiptar, në këtë vend ku janë instaluar modele vjedhje 100% fondeve publike dhe ku paguhen 130 milionë euro për një incinerator që nuk ekziston, dhe ku qytetarët vidhen çdo ditë dhe i futen duart në xhep nga qeveria, qytetarët kanë të drejtën e Zotit të marrin çdo lloj mase kundër një qeverie hajdute si kjo që ka sot Shqipëria, kundër një qeverie që ka dëbuar 1 milion shqiptarë në 10 vite, kundër një qeverie që ka kapur dhe ka uzurpuar çdo hapësirë ligjore, mediatike, shtetërore, juridike për çdo qytetar shqiptar. Sot që ne flasim ndodhemi në një pikë shumë kritike. Burgosen deputet opozitës pse denoncojnë trafikan droge, siç ishte rasti i vllajit të ish-ministrit të brendshëm, izolohet dhe burgoset kreu i opozitës pa fakte, pa prova, pa akuzë për 280 ditë, për shkak se është kundërshtar politik i kryeministrit, goditet burgoset fituesi i zgjedhjeve bashkinë e Imarës, nuk lejohet të bëj betimin dhe shpallet si pa denjë dhe shpallet si një individ që ka bler votat në Shqipëri nga kryeministri, e ndërkohë ta merr Parlamenti Evropian dhe ta bën eurodeputet, pra një njeri që është i denjë për të qenë eurodeputet, nuk qen ka idenjë. Nuk e moi Parlamentin Evropian, e votuan grekët, qytetarët grekë. Sot është eurodeputet. Patjetër, po i votuar nga grekët, jo nga europianë. Po është eurodeputet. Është në Parlament Evropian. Jo, thjesht për ta saksuar këtë votë, po patjetër. Patjetër. Dhe Edi Rama e konsideronte si një hajdut të votave këtë njeri që sot e keni në Parlamentin Evropian, këtë politikan, dhe thënë të gjitha këto në Shqipëri sot është një kërcënim permanent ndaj kujdo që ngre zërin, që nuk bie dakord me qeverinë, kujdo opozitari që
bën denoncime për afera korruptive, denoncon qeverin, sot kërcnohet opozita, kërcnohen qytetarët e lirë për shkak se nuk janë dakord me vjedhjen që ndodh. Ndaj, për këto arsye, ne kemi thritur këtë protest sot që zhvillohet kundër qeverisë. Kam dëgjuar lloj-lloj teorira se protesta është kundër SPAK-ut, jo është kundër ndërkombëtarëve etj etj. Protesta është kundër Edi Ramës, kreut të narkoshtetit të parë të ngritur në Europë, që quhet Edi Rama dhe drejton narkoshtetin që quhet Shqipëri, që ka kthyer në një art të madhe kanabisi, trafiku droge, krimi dhe korrupsioni, dhe për këtë arsye qytetarët janë thritur të marrin pjesë masivisht në protestën e sotme. E them edhe një herë, dihet fillimi, por nuk mund të konfirmoj se kur mbaron protesta. Tu dua të dalem, sepse kishte zotin Boçi pak më parë dhe e pyeta a do duhet të jetë një protestë e vazhdueshme, mos përfundoj? Apo të jetë mbledhje me sot, mbledhje mbas një muaji prapë, mbas dy javësh prapë. Për Belin Këlliçin, për ty si antar i kësaj partie, do duhet të jetë një protestë që nis sot dhe nuk përfundon derisa të arrihet objektivi juaj, që në këtë rast është qeveria teknike, apo do të jetë një protestë nis sot, do merrem pak me zgjedhjet, do bëjmë përgatitje, kthehemi mbas një muajsh protestë, siç ka ndodhur Belin? Të pyet sepse kështu ka ndodhur dhe besoj je koshën. Jam i qartë për këtë. Për mua rëndësi ka që kjo është protesta e parë që hap serinë e protestave që do të kurorzohen me ato objektiv që ne kemi. Nëse nuk arrijet objektiv, çfarë ndodh? Do të shihet, po tash ne bojkot zgjedhjeve nuk bëjmë më. Okay, e keni thënë këtë gjë po. E keni thënë këtë po. E kemi thënë rithën, ne duhet të kujtojmë qytetarët për një fakt. Ne dhe vitin e kaluar, kur ishim pa vulë, pa logo, pa simbole, pa asgjë, pa minutazh mediatik, pa fondet që i takojnë një parti opozitare me ligj, ne sërish hyjmë në zgjedhje me një koalicion të regjistruar në sekondat e fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, për të mos lënë vendin pas zgjedhjeve dhe për të mos ia lënë tavolinë Edi Ramës së 61 bashki. Dhe kur kemi hyrë në ato kushte, patjetër që ne nuk ka asgjë që të na ndal nga pjesëmarrja në zgjedhje dhe hyrja në zgjedhje për të fituar. Rikthehemi tek ajo për si Edi Rama, në këto kushte ku jemi të bindur se Edi Rama nuk e çon vendin në zgjedhje, po e çon vendin në votime. Okej, për ty në votime nuk duam votime. Për ty si Belin, protesta duhet të jetë fini sot dhe nuk mbaron derisa. Protesta duhet të jetë permanente, jo vetëm në Tiranë, e shtrirë në gjithë Shqipërinë, sepse kemi një fenomen, kemi shpopullimin masiv të qyteteve të Shqipërisë, fshatrave të Shqipërisë, largimin masiv qytetarëve nga të gjithë trevat e vendit dhe është shumë e rëndësishme që protesta të zgjerohet në rrath në një farë mënyre në të gjithë qytetet e vendit. Por do duhet të shihet edhe protesta e sotme, do duhet të shihet nervi qytetarëve, do duhet të shihet tempi, do duhet të lihet në dorë plotësisht qytetarëve edhe angazhimi i ditës sotme, dhe të lihet në dorë gjithçka, po gjithçka. Po Partia Demokratike mban përgjegjësi për çfarë ndodhi? I takon qytetarëve shqiptar ta marrin një herë në dorë vetme situatën e tyre në një vend ku vidhen, ka 11 vjet që vidhen në mënyrë të përditshme, ku skandali nuk i lë vend skandalit, ku skandali zë skandalin dhe ku vjedhja është kthyer në normalitet. Dhe ku në mënyrë të çuditshme nuk ka asnjë manual politik botëror që të shpjegojë fenomenin e rritjes politike apo të fitimit zgjedhjeve që ndodhen në Shqipëri. Një kryeministër kryekput i korruptuar, një kryeministër që bien gjithë dakord që është i përfshirë në korrupsion masiv dhe që ka njerëz të inkriminuar si partner kryesor, një kryeministër që ka futur përdhunues në grup, trafikant droge, të dënuar për vrasje, të dënuar për plagosje, i ka bërë deputet, i ka bërë ministra, i ka bërë kryetar bashkie, dhe ky ministër vjen fiton zgjedhjet në një vend normal, me një demokraci funksionale, na thon ndërkombëtarët, që shqetësohen për 12 karrige që u dogjën dhe nuk thon një fjalë për krimin, për korrupsionin, për vjedhjen, për incineratorët, për vendimet e gjykatës kushtetuese që nuk i zbaton kryeministrin këtë rast. Kështu që thënë të gjitha këto, unë mendoj që sot rradha i takon qytetarëve të tjerë. Mban përgjegjësi Partia Demokratike për çfarë ndodh? Partia Demokratike mban përgjegjësi për çdo aksion që ajo thret, për çdo akt të saj publik dhe për çdo tritje të saj publike. Për veprime individuale, për aksione individuale, për veprimet e qytetarëve nuk mund të mbaj përgjegjësi Partia Demokratike. Sepse jemi mësuar në këtë vend që vjedhë Edi Rama dhe themi fajin e ka opozita, vjedhë Rion Veliaj dhe themi fajin e ka opozita, ndodhin skandale dhe fajin e ka opozita, jo. Opozita, Partia Demokratike në këtë rast, në banë përgjegjësi për çka ajo ka marrë përsi për të organizoj, për njoftimin, për antarët e saj, për simpatizantët e saj, për njerëzit e saj. Pra, okay, jam për njerëz në fazë të infiltruar, për njerëz që mund të jenë problematik, apo për njerëz tjerë që mund të shërbejnë një agjende të Edi Ramës, Partia Demokratike nuk mundet dhe nuk duhet mbaj asnjë përgjegjësi. Mirë, a do ishte më korrekte, zoti Këlliçi, se di që kanë angazhime, nuk e mbaj pyetja fundit, që të bëhesh publike
Çfarë do bëj Partia Demokratike në mënyrë që të shmangeshin të gjithë këto persona që ne kemi bërë publike, është një pritje publike. Po, një qytetar, një qytetar që vjen aty do të hedhë një molotov, do të godasë një policë, do të ne nuk ndalojmë asnjë qytetar që të shprehin me çdo formë të mundshme. Po kush e bën dallimin që ky është infiltruar apo qytetar? Mos bindjen e tyre civile. Ne nuk ndalojmë askënd për të ndërmarrë çdo lloj veprimi që ata mendojnë duhet ndërmarrë kundër një qeverie të korruptuar që i vjen çdo ditë. Ne kemi përgjegjësi që figurat kryesore të Partisë Demokratike, deputetët, antarët e kryesisë, antarët e Këshillit Kombëtar, antarësia e Partisë Demokratike të mos shkelë ligjin, zbatoj ligjin. Kjo është detyra jonë. Për çdo pjesëmarrës tjetër që vjen në protestë, protesta ka me 10 ramira qytetar çdo herë. Pastaj është përgjegjësi e gjithsekujt veprimet personale që kryen. Do të gëllitë shumë faleminderit për kohën tuaj, se di që keni një takim, do të thoni më një herë drejtësisë Partisë Demokratike. Faleminderit. Protest mbar, nuk di çfarë të them. Faleminderit dhe rrugë mbar kur të kthehen sërish për në Shtet Bashkuar. Do shihemi sërish. Publicitet rikthehemi. Banka Tregtare kanë rritur kreditimin për bizneset dhe individët me afro 12% këtë vit. Për të mos pasur risk në shlyerje, Banka Qendrore kërkon që kreditdhënia të jetë më e kujdesshme. Kreditimi bizneseve dhe individëve në vend është rritur ndjeshëm këtë vit. Por me ritmin e shpejtë të kreditimit, Banka Qendrore sugjeron që bankat tregtare të bëhen më të kujdesshme kur japin para për të mbajtur nën kontroll nivelin e kredive me probleme, sepse edhe në vazhdim kërkesat pritet të jenë të larta. Gjatë një ankete të kryer me 1200 familje, Banka e Shqipërisë ka konstatuar se aftësia paguese e familjeve është përkeqësuar, edhe pse rreziku për një rritje të kredive të pashlyera është nën kontroll në nivelin 4.7%. Për të gjithë 6 mujorin e parë të këtij viti, kredia e dispursuar nga sektori bankar arriti vlerën në 182 miliard lekëve, me rritje rreth 12%. Arsyeja kryesore përse individët kanë vijuar të marrin ka qenë për pasuri të paluajtshme, ndërsa bizneset për të riinvestuar në mjediset e tyre. Këto kredi më së shumti janë dhënë në lekë për shkak të mbiçmimit të kursit të këmbimit. Nëna që kanë lindur fëmijë nga janari deri në korrik kanë përfituar të gjitha së bashku 12 milion euro. Kjo shumë është më ulët se buxheti që ishte caktuar nga qeveria në fillim të këtij viti. Në 7 muajt e parë të vitit, bonusi i bebeve i ka kushtuar buxhetit 12 milion euro. Për këtë periudhë, qeveria priset të shpërndante 18 milion euro, por numri i lindjeve nuk ka korresponduar me shumën e planifikuar. Shifra ka arritur në nivel të barabartë me të njëjtën periudhë të vitit 2019, kur nisi kjo iniciativë, teksa numri i lindjeve shënoi rënje vjetore me rreth 7%. Nga ana tjetër, në reduktimin e shpërblimeve për këtë program ka ndikuar dhe bllokimi i pagesave për emigrantët shqiptar. Këtyre të fundit ju hoqet drejta për të përfituar çekun e bebes me argumentin se nuk japin kontribut në Shqipëri dhe shpërblimi financiar për të përballuar shpenzimet spitalore të lindjes bazohet tek politikat e shtetit ku jetojnë. Bonusi i bebes i jepet nënës më një herë pas lindjes dhe faturohet 40.000 lekë për fëmijën e parë, 80.000 lekë për të dytin dhe 120.000 lekë për beben e tretë. Për të gjithë vitin 2024, qeveria ka parashikuar 22 milion euro, teksa në vitin 2023 vlera e përgjithshme e bonusit arriti në 33 milion euro. Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për sindromën Down, në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit organizohet koncerti i bamirësisë nga Fundacioni Down Syndrome Albania. Koncerti do të nisë në orën 19 dhe do të performojnë 4 artistë nga Italia. Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për sindromën Down, në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit organizohet koncerti i bamirësisë nga Fundacioni Down Syndrome Albania. Në këtë koncert që do të nisë në orën 19 do të performojnë 4 artistë nga Italia, të sjell nga ish-drejtori Telenor Bas shqiptare, Roman Nazi. Ky i fundit do të jap kontributin e tij për personat me aftësi të kufizuar në Shqipëri, ndërsa tregon edhe historitë personale që e lidh me vendin tonë. Kam një marrëdhënie 30 vjeçare me Shqipërinë dhe kam një respekt të veçantë për shqiptarët. Kam ardhur para 30 vitesh në Shqipëri për arsye pune, ndërsa këtë herë solla muzikantët për të shpërblyer disi atë që kam marrë nga ky vend. Jam i martuar me një zonjë shqiptare që kishte një vajzë me sindromën Williams. Dhe gjatë rritjes së saj, ajo ka shfaqur talentet e saj. Ajo i bie pianos dhe është diplomuar si një person që mund të kujdeset për njerëzit me aftësi të veçanta. Dua që të rris ndërgjegjësimin që të ketë më shumë vëmendje për personat që vuajnë nga sindroma Down, që edhe ata të trajtohen si njerëz normal. Ndërsa artistët shprehen të emocionuar për mbrëmjen e kësaj të diela. Jam i emocionuar që ndodhem në një nga teatrat më të rëndësishëm të Europës. Jemi me grupin muzikor që ka në bazë rockun,
Koncertet e tilla ne bëjmë shpesh në Itali për njerëzit me sindromën Down dhe ndihemi mirë që ndodhemi për të njëjtën kauzë edhe në Tiranë. Për Euronews Albania foli edhe Manuela Zaimi, themeluesja e fondacionit Down Syndrome Albania. Kjo është, le themi, aktiviteti i parë në kuadër të këtij muaji. Qëllimi i tërë është që neve përmes shitjeve të biletave dhe sponsorizimeve që kemi mbledh për këtë event, të na ndihmojnë për ofrimin e shërbimeve terapeutike për 70 fëmijë që u shërbejmë në vit në fondacion. Jemi një fondacion që nuk kemi fonde shtetërore apo publike për t'i ofruar këto shërbime, kështu që jemi tërësisht të varur nga ndihma e komunitetit dhe eventeve të tilla. Një kishë rallë mesetare që daton në shekullin e 11 është zbuluar në Napoli nga gërmimet ilegale të kryer nga një sipërmarrës. Një kishë mesetare që i përket shekullit të 11 është zbuluar në Napoli nga një sipërmarrës që po kryen të gërmimet të paligjshme në qendrën e qytetit. Sipas medjave të huaja, hetimet nga njësia speciale e mbrojtjes së trashëgimisë kulturore të Napolit bën të mundur gjetjen e objektit të rrallë arkeologjik. Sipas policisë, të cilët vonën sekuestrim zonën, aktivitetet e paligjshme kishin për qëllim dhe plaçkitjen dhe shkatrimin e zonave të tjera arkeologjike. Një pjesë e dyshemes së kishës antike ka dalë gjithashtu e punuar me pllaka mermeri të bardha. Gjatë hetimeve janë kontrolluar edhe ambientet të shumta në pronësitë të sipërmarrësit në qendrën historike të Napolit. U sekuestruan pasazhet e tjera nëntoksore që i nënshtrohen gërmimeve klandestine që i përkasin themeleve të një pallati të shekullit të 18, i regjistruar si një pasuri kulturore me interes të veçantë historik dhe artistik. Përafërsisht 10.000 fragmente qeramike romake dhe mesjetare u morën gjithashtu nga sipërmarrësi napolitan. Janë sekuestruar gjithsej 453 objekte arkeologjike të padëmtuara nga periudha romake, duke përfshirë krateret me figura të kuqe, amforat, llambat si dhe monedha romake dhe mesjetare. Materiali i gjetur dhe gjithë zona nëntoksore e sekuestruar do të nënshtrohen hetimeve të moteshme dhe studimeve shkencore. Teatri i Shëtitës Çajupi shfaqi në Elbasan dramën Agnesa e Zotit me regji të Kiço Londos. Agnesa e Zotit, shfaqja e teatrit Shëtitës Çajupi u prezantua si premier në teatrin Skampa në Elbasan. Me regji nga Kiço Londos, shfaqja u interpretua nga tre aktorë të njohur të teatrit, Eniani, Laura Nezha dhe Violeta Trebicka. Kjo vepër e artit të vitit 1979 nga dramaturgu amerikan John P. Elmer përmes ngjarjeve të bujshme, por bindëse eksploron natyrën e fuqisë së Zotit në tokë përmes një pamjeje humaniste. Shënime për të një viziton nuk pata. Agnesa e Zotit është një betejë midis botës së fesë dhe shkencës, faktit dhe besimit. Regjizori tregon se pse zgjodhi Elbasanin për këtë premierë dhe publikun e veçantë të qytetit. Elbasani është vetëm aguri i mirë. Prandaj ne shumicën e shfaqeve fillëm dhe i promovojmë në Elbasan, jo vetëm për distancën, po për teatrin, për mikpritjen, dhe mbi të gjitha për spektatorin e mrekullueshëm të Elbasanit, që edhe sonde e tregoj që kur shfaqet janë të mobilizuara për cilin mesazhe, a i vjen duart roket për këtë zonë, dhe në vënë përgjithësi për shfaqet e ardhshme. Kjo shfaqje dramë mbajti publiku në ankth deri në fund të saj. Aktoria Eniani në rolin e mjekes psikiatre hynë në skenë dhe sapo nis shfaqja dhe del prej saj në fund, pas plot 90 minutash. Në të njëjtën lartësi paraqiten dhe dy personazhe të tjerë, të cilët rrëmbyen simpatinë dhe duart rrokitjet e publikut. Përgjithsisht unë jam mësuar me pjesën e dramave, nuk kam luajtur shumë komedi, por kjo ka qenë një nga ato më të veçantat, sepse në karjerën time nuk më ka ndodhur që të hynë dhe të dalë fundit nga skena, dhe kjo është, të mos dalësh fare nga skena, kjo është ngarkesë, është emocion, është energji shumë e madhe, për më tepër edhe vetë ngjarja që është shumë delikate dhe përmban gjëra dhe janë disa, nuk është vetëm një ngjarje që ndodh, është historia e vetë doktoreshës, është historia e nënës, është historia e Agnesës, të cilat ndërthuren me njëra tjetrën. Autori me shumë mençuri ka thënë që ne gjejmë mrekullinë vetëm në shtratë dhe jo në gjërat e tjera. Dashurinë ndaj njëri tjetrit që po na mungon çdo ditë, hipokrizinë që po na rrethon. Por thelbi është pikërisht tek shëndetësia, mirësia, besimi që kanë. Shfaqja drama Agnesa e Zotit është ndërtuar mbi pyetjet. E gjitha kjo lidhet me misterin e një vrasjeje,
një murgesht lind, një fosht, një mbytet. Pas Elbasanit, shfaqja do të udhëtojë në qytetet të tjera të vendit. Okay, do vim flasim për zhvillime politike në vend, çfarë është diskutuar në mbledhjen e grupit Partisë Socialiste, ku siç raportoi kolegi Eksor Sheu ka pasur shqetësime të ngritura nga deputetët lidhur me çështjen e sigurisë të deputetëve, por edhe ankesa për mos prezencë të ministrave në këto mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por për mësuar më shumë kam deputetën zonën Blerina Gjulameti. Zonja Gjulameti, kënaqësi të kem në Euro News Albania. Faleminderit shumë që gjetët kohë për të qenë në këtë bisedë, di që keni angazhime. Faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën timin. Atëherë, zonja Gjulameti, pak më parë kolega Eksolasheu raportoi nga burime brenda mbledhjes, shqetësimin e ngritur nga disa deputet, specifikisht nga zoti Xhemal Qefalia, lidhur me incidentet krijuara në seancë dhe mbarvajtjen e seancave, ku është paktën, siç raportohet, është siguruar nga kryetari i parlamentit dhe kolega juaj deputete, zonja Spiro Pali, se është hartuar një mas, një plan masash për deputetët. Mund ta konfirmojmë këtë gjë? Atëherë, në rast të parë, ajo situatë që ndodhi të ende në kaluar për hyrjen edhe për të zhvilluar atë që është veprimtaria normale e çdo deputeti, besoj që ishte pa precedent. Kemi patur disa herë shqetësime, kemi patur disa herë edhe bllokime nga kolegët e opozitës dikur, po ajo që ndodhi kësaj radhe besoj që ishte nga më të rëndat, kur u penguan që zhvillojnë atë që është aktiviteti normal i kolegëve tanë. Besoj që shqetësimi që ngriti zoti Qefalia lidhet me atë çfarë do duhet të jetë siguria për deputetët, jo për pjesën e përplasjes, por për të ushtruar detyrat e tyre, pra për të hyrë në sallat e kuvendit në oraret e duhura dhe për të diskutuar mbi atë për cilën ne jemi votuar. Ne jemi votuar, jemi vot besuar që të ushtrojmë edhe të përplasim idet, jo të përplasim grushtat në tavolina, apo edhe të përplasim fizikisht me njëri tjetri. Shqip besoj është një shqetësim që qëndron për të tërë, ku do duham të vjojmë punën tonë normalisht. Ndërko, edhe mungesa ministrave ishë një tjetër problem dhe një shqetësim ngritu nga deputetët, mungesa të tyre në këto mbledhjet e grupit parlamentar. Sa shqetësuese është për ju, personalisht zonjë Gjulameti, fakti që ministrat nuk janë prezente? Jo, ministrat janë pothuajse gjithmonë prezent, kuptohet që ka ministra që për shkak të agjendës së tyre mund të mungojnë në një mbledhje, po jo se janë është një mungesë e të gjithë qeverisë në mbledhjet e grupit. Ne kemi mbledhje të përbashkëta edhe të atyre që janë ministra por që nuk janë deputet, gjithë së bashku, për diskutuar mbi agjendën javore, për nismat e deputetëve, për diskutuar për ato që janë nismat e qeverisë, për diskutime apo dhe adresime të shqetësimeve që kemi, si edhe përfaqësues të zonave të caktuar dhe si këto më pas këto shqetësime janë të reflektuar në ndryshimet ligjore apo që marrin përgjigje nga ministrat konkret. Nuk është një shqetësim i vazhdueshëm ky. Mund të jetë për një ministër konkret në një ditë të caktuar, por nuk ka asgjë që për të jetë shqetësim. Okay. Madje besoj që në këtë ditë, duke qenë se opozita nuk bën punën e saj, shpeshherë duket sikur majoranca brenda vetes bën opozit me njëri tjetrin. Por kjo është në funksion dhe në shërbim të atyre që janë shqetësimet e qytetarëve dhe se si ato adresohen. Zoja Gjulameti, dua të pyet vetëm një pyetje për situatën në parlament, më pas duhet ndalim disa çështje konkrete të Partisë Socialiste. Sa afekton jetën parlamentare, jetën mbarvajtjen e seancave, e komisioneve, gjithçka çfarë ka nisur të bëhet në këtë javë, do kulmohet sot në orën 18, por pritet vijojë edhe tjera. Si deputetët e kuvendit, sa ndikon në mbarvajtjen e jetës parlamentare, apo mund të riktheheni sërish votimeve të ligjeve siç ka ndodhur para 7-8 muajsh, ku dhe edhe buxheti për cilin do flasim pak më vonë u miratua në 5 minuta. Besoj nuk i bën mirë askujt ajo gjë. Timi, më lejo të drejtohem në emër, me qëse të bëm vite tashmë që njihemi. Keqardhje çfarë po ndodh në kuvendin e Shqipërisë, sepse është keqardhje shumë e madhe ajo që ndodh me kolegët e opozitës. E thash pak më parë. Tempulli i demokracisë, komisionet janë vende ku do duhet të përplasen ide, do duhet të shikojmë alternativa, do duhet të kontribuojnë në përmirësimet ligjore, apo edhe të marrim nisma në cilësinë e deputetëve për të adresuar ato shqetësime që na ngrenë grupet e interesit, apo edhe qytetarët në zonat të caktuara. Ndërkohë kjo nuk ndodh, shikojmë që tentohet që me forcë, me dhunë, të arrihet të merret, ai që nuk merret kurrë, që është pushteti. Pushteti nuk ndahet në tavolinë. Pushteti të jepet nëpërmjet votës së lirë, nëpërmjet proceseve zgjedhore, nëpërmjet të qenit alternativë, nëpërmjet ofrimit të diçka që është ndryshe nga ata që sot janë pushtet, që është Partia Socialiste. Ndërkohë ne shikojmë që nga kolegët e opozitës tashmë për vite me radhë
kanë të njëjtat veprime dhe presin rezultate të ndryshme. Unë nuk e di ku do të çoj, besoj që nuk çon askund, sikundër ka treguar historia, përkundrazi, qytetarët nuk të votojnë kur shikojnë që djeg karriket, qytetarët nuk të votojnë kur shikojnë që përplasesh me kolegët, qytetarët nuk të votojnë kur shkatron pronën e përbashkët, kështu që unë besoj që është rruga e gabuar që kanë zgjedhur. Nga ana jon, ajo që ne jemi votuar, ose ata që na kanë votë besuar, na kanë votë besuar për diskutuar mbi buxhetin, për ligjet, na kanë diskutuar për të punuar se si ekonomia do duhet të jetë më shumë, më funksionale, se si duhet të jetë me një qëndrim të zhvillueshëm, me një rritje të vazhdueshme, se si këto përkthehen më pas në politika që janë në ndihmë të komuniteteve, që janë me më pak mundësi, në ndihmë të atyre që kanë më pak të ardhurat, se si shpërndajnë të ardhurat, më shumë rrugë, më shumë investime, nuk të voton kush, për çfarë janë interesat personale apo për çfarë janë interesat politike të forcës që i përket. Që në këtë aspekt besoj që është rruga e gabuar. Ne do vijojmë të diskutojmë në komision, ne shpresoj shumë që të mos i bojkotojnë, sepse kur ke një opozitë funksionale, edhe kjo kontribuon që të kesh një mbarvajtje më të mirë, dhe jo për forcën politike, po për të bërë një qeverisje më të mirë, sepse në fund ka shumë politika cila do të diskutojnë dhe debatojnë apo nisma, që edhe me kontributin e kolegëve të opozitës mund bëhen më të mira edhe më të pranueshme për qytetarët. Që unë shpresoj shumë që të mos mungojnë, e shpresoj këtë gjë, të mos bojkotojnë komisionet parlamentare, sepse në fund edhe në kuadër të asaj çfarë do të jetë një nga ligjet më të rëndësishme sikundër është buxheti i shtetit, që ndikon për një herë dhe më një herë sapo hyn në fuqi në jetën e gjithë qytetarëve shqiptar, unë besoj që do duhet të jenë në komisionin e ekonomisë, ku unë edhe jam pjesë prej shumë vitesh tashmë, për diskutuar që për politikat fiskale, që për ato që janë në zbatim të buxhetit të shtetit. Ne do të vijojmë punën tonë se për këtë jemi mandatuar. Ata kanë gjetur një rrugë që në fund të ditës mund ta gjykojë të gabuar, po janë qytetarët që do t'i votojnë edhe do t'tregojnë sa të gabuar janë në vendimarrjet e tyre në zgjedhjet e ardhshme. Zonja Gjulemeti, ndalen pak tek paketa fiskale dhe buxheti, dy le të themi që ligji më i rëndësishëm që mund votojë parlamenti në një vit kalendarik. Çfarë duhet sipas jush? Patyshim është ekskluziviteti i qeverisë, artimi i saj por si deputete e atij kuvendi, ku duhet të jetë fokusuar, çfarë duhet të ketë ndryshe dhe ku duhet të jenë piketat e këtij buxheti dhe paketës fiskale? Nëse mund të bëjmë një analizë shkurtër, na sa lejon koha. Se po hyjmë në shifra, pastaj përfundojmë. E zgjasim sa seancat, sa seancat e parlamentit, kështu që kur diskutohet buxheti, kështu që nuk duhet të përfundojmë as gjatë. Nuk do hyjmë në shifra, po ndër vite ajo që është parë dhe është një vijimësi asaj që ka qenë vizioni dhe të gjitha politikat në kuadër të vizionit të Partisë Socialiste për të patur një ekonomi me zhvillim të qëndrueshëm, ne jemi drejt asaj linje, po vijojmë me të gjitha politikat. Fillimisht për të patur shëndoshjen e atyre që janë shtyllat e ekonomisë dhe më pas për të investuar në gjitha ato sektorë që janë sektorët strategjikë. Sikundër është pjesa e sektorit të turizmit, është sektori bujqësisë, është sektori shërbimeve, të cilat kanë treguar me rezultate konkrete që po kontribuojnë në ekonomi dhe nëpërmjet kontributit të tyre në ekonomi me politika të cilat janë shumë të rëndësishme, politikat sociale për gjithë ato grupime të shoqërisë që janë me më pak mundësi. Ne kemi parë që duke patur një ekonomi të qëndrueshme kemi patur më shumë të ardhurë, duke patur më shumë të ardhurë kemi investuar më shumë në pjesën e atyre që janë me ndihmë ekonomike apo atyre që janë në pjesën e personave me aftësi të kufizuara, e më tutje akoma në një që unë besoj që shumë i rëndësishëm dhe është prioritet kryesori qeverisë në këtë buxhet të do të vijojë të jetë, që është pjesa e rishikimit të skemës së pensioneve. Pikërisht, pse këtu doja të pyesja se nga shumë kurse zonja Gjulemeti, kjo rritje nuk është juar fare rritje, por është thosur indeksim dhe është edhe nga vetë pensionistët ka qenë qesharake. Ajo shumë që është thosur në pensionet e tyre. Atëherë pikërisht, ai ishte indeksim, vijohet, është një detyrim që qeveria e ka indeksimi pensione, ne do të vijojmë atë që është rritja e pensioneve, nisëm të cilën edhe kryeministri e ka bërë publike gjedaljeve të tij, sepse besoj që është e rëndësishme që të kalojmë në këtë hap. E kemi arritur tashmë një qëndrueshmëri ekonomike, një rritje ekonomike të qëndrueshme dhe sektorët kryesorë që e mbajnë ekonominë janë kontribues shumë të mëdhenj dhe pozitiv në ekonomi që bëjnë të mundur të rishikimin edhe skemës pensione duke parë dhe pjesën e
rritje. Pra, a, është, a, në vijim që nuk këtë rritje kam një pyetje shumë personale. A do kemi, do arrim, do të ne kemi pension? Sepse nga shumë kushër, kjo skemë është thithuar e dështuar, dhe për ne që paguajmë tani, po i pyet shumë drejt për drejtë, si një hatë personali ime dhe shumë bashkëmoshatarëve të mi, ne paguajmë detyrimet çdo muaj, por nuk e dim a do kemi apo jo pension. Duhet një parashikim nga ju si të bëhet pa pangjyresa politike, se bëhet fjalë tuaj shumë vite më pas, që nuk e di do jeni apo jo, por a do kemi ne pension, do marrim pension? Shiko, themi, do duhet të shpesher akuzohemi nga pala për Balton, pse krahasoni me 2013-ën? Po, pa tjetër që duhet krahasohesh. 2013-a kishte rrezik nëse do mund të paguashim pensionet ko apo jo, për shkak të gropës së krijuar, gropë financiare të krijuar në pensionet, në skemën e pensione. Pasi duke patur një informalitet shumë të lartë në kontributet shoqërore, kishim arritur në një fazë që kontributi i buxhetit shtetit në skemën e pensione ishte shumë i lartë sa rrezikonte dhe falimentin e skemës. Sot jemi komplet ndryshe. Paralelisht qeveria ka marrë dy nisma. E para është përshikimin e skemës pensione, një skemë re pensioni që ne kemi aktualisht në funksion, po që tani ka ardhur koha të rishikohet dhe është ngritur grupi punës i përbashkët nga Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Financave për të rishikuar të gjithë skemën e pensione dhe në anën tjetër paralelisht ndër vite me nisma dhe politika të formalizimit të tregut të punës për të arritur që të kemi kontribute më të larta në skemë sepse ishte një skemë tërësisht me informale. Pra njerëzit punonin, apo jo? E thënë thjesht, njerëzit punonin, por nuk punonin në të zezë, pra nuk paguanin kontributet. Sot për këtë që flasim, ja kemi dalë, sepse formalitetin skem është tashmë është kthyer në një themi për ditëshmëri, por në anën tjetër edhe me pjesën e informalitetit në deklarimin e pagave, sepse e dim, punon me një pagë, për shumë edhe në pjesën e... në pjesën e mediave. Punoje me një pagë shumë të lartë, me një pagë shumë të lartë në dorë, pjesa vetëm deklaroj vetëm paga minimale. Dhe kjo është rishikuar dhe po funksionon. Ndërkohë në anën tjetër, unë besoj që duke arritur këtë pjesë që është pjesa e formalizimit të skemës, pjesa e formalizimit dhe të pagave që është prapë në vijimësi për të kontrolluar dhe për të arritur që njerëzit të deklarojnë si nga ana punëdhënës, si po nga ana e punëmarrësit atë çfarë marrin si pagë reale, sepse pagat janë rritur dhe do duhet kjo të reflektohet edhe në skemën e kontributeve shoqërore, por i shikohet dhe tërësisht skema e pensioneve, pra një tjetër reformë e pensioneve, që të kemi dhe ato, të themi, rishikime të gjitha atyre problematikave që janë hasur ndër vite, por edhe për ato që do duhet të vi. Kështu që e thënë pak më thjesht, pa tjetër që nuk ka dyshime për pjesën e marrjes së pensione, pa atë që synojmë është rritja e pensioneve. Okay. Pra jo pikpyetje si kundër e gjetëm 2013-ën a do mund të paguaj, por rritja e pensionit, unë besoj që të gjitha ata që kanë kontribuar ndër vite, do duhet të kenë pensione që të jenë shumë dinjitoze dhe për këtë gjë është duke u punuar nga kryeministri me grupin që kanë ngritur për të patur një skem të re pensione. Gjithë gjyre medin, fund farë. Dhe rritje të pensione. Faleminderit për këtë serim, duhet të pyes për një tjetër skem, ato të paketa e maleve, ku mali do jepe me 1 euro. Tani unë vi nga origjina kam nga Berati, dua për shumë të blej male të morit, a e blej do të apoje me 1 euro. Ose shpiragun. Nuk besoj se është çështje blerjesh, nuk është çështje blerjesh. Ajo që është për të tërhequr investitorë të caktuar që të investojnë në zona të cilat janë, të themi sot, të braktisur apo që kanë nevojë që të investojnë për të të themi jetëzuar ato zonat të cilat janë braktisur apo kanë të themi më pak jetë të themi dhe më pak biznese në mënyrë të tillë për të tiksyer këto edhe në destinacione turistike. Po ta shikoni ato skema që u morën në 2013-ën e nënvijim, sot po japin rezultatet e tyre. Pra kemi patur pjesën e rilindjes urbane me qytetet fillimisht dhe qendrat e qyteteve, më pas kemi kaluar në ato që kanë gjë skema e 100 fshatrave për të patur jo vetëm turizmin detar, pra turizmin bregdetar, por edhe turizmi malor. Kjo pjesë unë besoj që është përsëri në linjë me këtë për të arritur që në ato zona që janë më pak të investuara, por që edhe kanë patur edhe një braktisje sepse të ndryshëm kanë vajtur drejt qytetit, pra banorët kanë vajtur drejt qytetit për të patur jetë më të mirë, kushte më të mira, të rikthehen për të investuar dhe paralelisht me ato që është agriturizmi, edhe pjesa investimeve të mëdha që janë në këto zona që janë për të kthyer jetën në ato zona, besoj unë, dhe për të kthyer edhe në qendra të zhvillimit ekonomik për gjithë zonën. E kujtoj, po mendoj që do funksionoj kjo skemë, zonja Gjulemeti, dhe qëfar impact do ketë në ekonomitë e vëndit dhe a do kritikohet dhe kjo si ajo skema investitorëve strategjikë?
Unë besoj që gjithmonë ka patur kritika për çfarë do lloj nisme dhe kryesisht bëhet nga ata që janë mosbesues. Kështu kemi të drejtë jemi mosbesues agriturizmi. Zonja Gjulamendi, kemi të drejtë duke parë çfarë ka ndodhur. Për agriturizmi. Kemi të drejtë jemi pak skeptik derisa të shohim rezultatet apo jo. Patjetër. Patjetër, po kështu diskutoi atëherë për agriturizmin, kështu diskutohej për investimet e mëdha në Bregdet, kështu diskutohej dhe kritikohej për nismat e tjera që kishin me rilindjen urbane, thoshin pse duhet e bukura kur mungon diçka tjetër. Sot të gjitha ato nisma kanë rezultuar me kontribute shumë të mëdha në ekonomi, të cilat kanë shërbyer më pas për vijuar me investime të tjera që janë në rrugë rurale, në rrugë urbane, në shkolla kopshe e me ratë. Që që besoj që kur në ekonomi ekonomia zhvillohet duke u reformuar së pari për ta shëndoshur ekonomi, më pas në kontribute të cilat shkojnë për pjesën infrastrukturës që janë dhe para kushte për zhvillimin e ekonomisë, më tuti akoma në përmirësimin e kushteve të jetesës për të gjithë qytetarët e zonave dhe në themi qendra të vogla të zhvillimit ekonomik rural, ato paralelisht kontribojnë në përmirësimin e jetesës së gjithëve dhe më shumë të ardhurave për familjet shqiptare. Që do doj dhe kjo kohën e vetë për të diskutuar, për të parë se si duhet të jetë modeli më i mirë i mundshëm, dhe në fund, pa tjetër që do të jetë në rezultate konkrete dhe rezultate shumë të mira për gjithë banorët e zonave atje. Zonja Gjulamendi, shumë faleminderit. Kënaqësi të kishën këtë bisedë, ju uroj një vit mbi të mbarë, se di që keni angazhime në mbledhje në kuvend, por edhe në Partinë Socialiste. Faleminderit shumë për kohën tuaj, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit ju për ftesën. Okej, shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi sërish. Jemi këtu sërish, do ndalemi sërish te protesta për të mësuar më shumë detaje lidhur nga plani i policisë për këtë protestë, lidhur me kolegen Sara Demushi. Sara, përshëndes, shoqëje vendosur në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë, na tregon pak gjithë planin e masave të policisë për protestën e sotme. Të përshëndes Thimi, rreth 1500 efektiv të rendit, të forcave kombëtare të sigurisë, po ashtu nga ana tjetër edhe Shqiponia, do të jenë të angazhuar ditën e sotme për mbarvajtjen e kësaj proteste, duke nisur që prej orës 18 deri në përfundim të këtij tubimi. Gjithashtu nga ana tjetër në gatishmëri janë edhe forcat Renea. Sa i përket vendosjes së tyre, deri në këtë moment e bëhet me dije se do të jenë të pozicionuar në disa pika të kryeqytetit, duke nisur nga kryeministria, më pas në Ministrinë e Brendshme, në ambientet e jashtme të Ministrisë së Brendshme, tek piramida në sheshin Skënderbej e po ashtu nga ana tjetër edhe tek Parlamenti. Këto janë edhe pikat të cilat bëhet me dije deri në këto momente që do të jenë të vendosur uniformat blu të kryeqytetit, por gjithnjë do ketë gjithashtu edhe ekipe lëvizëse, ku në rast se do të jetë nevoja për të bërë të mundur ndërhyrjen e tyre për të shpërndar protestuesit apo edhe ndaj incidenteve të tjera, do duhet menjëherë të ketë edhe grupet e cilat do të jenë në terren ditën e sotme. Duke qenë se Partia Demokratike nuk ka bërë një plan të mirëfill të itinerarit që do të lëvizet gjatë ditës së sotme, se si do të jetë edhe kjo proteste radhës së opozitës, padyshim edhe sa i përket në kuadër të masave që ka ndërmarrë policia, do ketë gjithashtu edhe autobot me ujë, një pjesë e tyre do të jetë pozicionuar pas kryeministris, disa të tjerë tek parlamenti e po ashtu edhe tek Ministria e Brendshme. Ndërkohë, në kuadër të këtyre masave, unë aktualisht ndodhem pranë kryeministrisë ku pritet të bëhet edhe mbledhja më e madhe protestuesve. Aktualisht që ne flasim, kryeministria, siç edhe mund ta shikoni në këtë pamje të drejtë për drejta, janë fortifikuar edhe dyert me pjesë metalike sa i përket kryeministrisë. Ndërkohë nga ana tjetër, gjithashtu pranë kryeministrisë ka edhe kamera me rezolucion të lartë ku pritet që gjatë ditës së sotme përmes këtyre kamerave, në rast se do të ketë tentativa të protestuesve për çfarë kordonin e policisë ku do të jetë vendosur përballë kryeministrisë, gjithashtu do të bëhet më lehtë edhe identifikimi i këtyre personave. Gjatë të mbledhjes që ka pasur ditën e djeshme, kryepolici Ilir Proda mësohet se ai u ka kërkuar të gjithë me mbledhjen me drejtuesit e komisariateve të kryeqytetit. Ju ka kërkuar që efektivet e policisë të tregohen të qetë dhe të mos provokohen asnjëherë nga protestuesit. Duhet ndërhyrja tyre vetëm në rastet kur shikon që ka tensione mes tyre apo agravim të situatës për tentuar për të
të futur në ambientet e institucioneve të ndryshme. Ndërkohë nga ana tjetër, një fokus i veçantë duhet ju kushtohet edhe personave me precedent penal, të cilët duhet të jenë nën vëzhgim. Nga ana tjetër, bëhet me dije se gjatë protestës së ditës së sotme do të ketë gjithashtu edhe agent civil, të cilët do të jenë në turn për të bërë të mundur edhe verifikimin e këtyre personave me precedent me parshëm penal, por gjithashtu nga ana tjetër edhe për të bërë në rast se do të ketë persona të cilët do të cënojnë sigurinë dhe rendin apo edhe gjatë kësaj proteste mund të cënojnë personat e tjerë të cilët ndodhen në protest, do të bëhet me njëherë shoqërimi i tyre për të shoqëruar pastaj në komisariatet e respektive. Sa i përket qarkullimit të automjeteve, bëhet me dije se do të nisë që prej orës 18:00, në fakt qytetarët duhet jenë të kujdesshëm se duke qenë se kjo protestë është thirrur në orën 18:00, paktën që në orën 16:00 duhet të evitohen lëvizjet pikërisht në akset kryesore të kryeqytetit, ku në planin e masave të bërë publik për mediat një ditë më parë nga ana e policisë së shtetit, do doja theksoja edhe akset kryesore ku pritet që të ketë një bllokim total, e gjithashtu në varësi të lëvizjeve që do të kenë protestuesit, do të ketë edhe bllokime të pjesshme në disa akset të kryeqytetit. Sa i përket planit të masave, duke nisur që prej orës 18:00 do të jenë të bllokuara pikërisht bulevardi Dëshmorët e Kombit nga kryqëzimi i Ministrisë së Brendshme deri tek sheshi Nën Tereza dhe në rrugën Ukraina e Lirë, Papa Gjonpali II dhe Ismail Qemali. Këto janë akset të cilat do të jenë të bllokuara duke nisur që prej orës 18:00 e deri në përfundim të këtij tubimi. Ndërsa akset të cilat pritet që të jenë të bllokuara të pjesshme për shkak se duhet parë gjithnjë lëvizje që do të bëhet gjatë ditës së sotme e protestuesve janë pikërisht kafe Evropa, segmenti ushtar i panjohur deri te Nënkaçet, shkolla 1 Maj, kryqëzimi i URSJTSH-s deri te rruga Elbasanit, kryqëzimi i liceut artistik deri te fakulteti i gjuhëve të huaja, sheshi Skënderbej, Bashkia Tiranë dhe Pallati i Kulturës, kryqëzimi i librit universitar, kryqëzimi 21 dhjetori deri tek shkolla Sabaudin Gabrani, kryqëzimi në zonën e Ishbllokut, rruga Ibrahim Rugova dhe rruga Ismail Qemali, rreth rrotullimi i Zogut të Zi, kryqëzimi te ish stacioni trenit, kryqëzimi i urës së Tajvanit, kryqëzimi i rrugës së Kavajës me hyrjen e sheshit Skënderbej, kryqëzimi i urës së ish hotel Dajtit, kryqëzimi i Nënkaçeve me rrugën e barikadave, rruga Dritan Hoxha përpara vendit të quajtur Kupola dhe kryqëzimi i pallatit Meshigjeta. Këto janë akset të cilat e theksoj edhe një herë, bëhet fjalë në varësi të lëvizjes që do të kenë turmat e protestuesve, do të bëhet edhe bllokimi i tyre. Ndërsa sa i përket orës së lejes, të cilën ka pikërisht Partia Demokratike në polici, bëhet fjalë duke nisur nga ora 18:00 deri në orën 22:00 është leja që ka kërkuar Partia Demokratike për zhvillimin e këtij tubimi, një leje e cila gjithashtu është konfirmuar nga ana autoriteteve policore, ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë bëhet me dije në kërkesën e tyre bëhet fjalë për një protest paqësorë, ndryshe nga deklaratat që kanë bërë gjatë kësaj kohe për mosbindje civile, por kjo tashmë mbetet për të parë se si do të jetë gjatë pasdites, duke nisur nga ora 18:00 dhe a do ta zbatojë Partia Demokratike pikërisht këtë fash orari që ka kërkuar në polici prej 4 orësh. Sara Demushi, shumë faleminderit për këtë raportim të detajuar dhe shumë sakt lidhur me gjithçka çfarë pritet të ndodhë. Dhe gjithë përgatitjet deri në këtë moment. Uroj punë të mbarë ty dhe gjithë kolegëve gazetarë që do të jenë mbulim të kësaj proteste. Ndërkohë do ndalim pak në përrethe për të parë se si është atmosfera atje, si është numri i protestuesve që janë nisur drejt Tiranës, ose janë nisur apo do nisen pak më vonë dhe nisen me Shkodrën. Atje kam kolegun Teodor Gjerga. Teodor, të përshëndes. Na tregon pak lidhur me përgatitjet aty në Shkodër për këtë protestë. Atëherë themi në fakt të jemi mësuar që në protestat e mëparshme të opozitës të kishte organizime të këtyre të fundit për të hutuar në drejtim të Tiranës në mënyrë të organizuar me autobus, ndryshe ka ndodhur këtë herë ku paktën edhe sipas komunikimeve që kanë pasur me drejtues të opozitës në Shkodër, këta të fundit kanë vendosur që hutimin drejt Tiranës për t'u bashkuar protestës ta bëhen përmes mjeteve të tyre private, ndërsa duhet të thënë që kanë nisur nisja tyre hutimi tyre drejt Tiranës që në orët e mëngjesit të ditës së sotme, por po vjen edhe në momentet që flasim. Paktën sa i takon shifrës që pritet që të marrë pjesë ditën e sotme në protestën e opozitës nga Shkodra, pritet që të jenë rreth 1000 persona, 1000 protestuese udhtojnë nga qyteti i Shkodrës, ndërsa edhe të tjerë pritet që të marrin pjesë nga bashkitë e tjera të qarkut të Shkodrës për të bashkuar protestën e opozitës ditën e sotme në orën 18:00 në Tiranë. Fakt, siç e thash deri në momente nuk ka asnjë problematik
politik të cilët jetë raportuar për kontrole policore apo për ndonjë incident të protestuesve gjatë rrugës së tyre, por çdo gjë ka shkuar mirë dhe nuk ka pasur asnjë tension apo kontrole të shtuara nga policia e Shkodrës. Pritet që të shohim edhe në orën e vim deri në nisjen e kësaj proteste themi. Teodor Gjerga, shumë faleminderit për këtë raportim. Duroj aty punë të mbar. Ndërkohë nga Shkodra kalojmë në Elbasan te kolega Elira Xherri. Në fakt Tirana dhe Elbasani janë vetëm 20 minuta larg, por do të mësojmë pak më shumë nëse ka nisur përgatitje si do të funksionojë për mbështetjen e Partisë Demokratike, do të jenë me mjetet organizuara apo siç po ndodh në Shkodër. Elira, përshëndetje, rrego pak më shumë. Të përshëndes. Ashtu si në gjithë qytetet e tjera, themi edhe në qytetin e Elbasanit, por në gjithë qarkun duhet thënë, ka nisur prej kohësh përgatitjet për protestën e thirrur ditën e sotme në kryeqytet. Burime nga Silia Blue e qytetit e Elbasanit bën me dije se vetëm nga qyteti i Elbasanit do të nisen 1200 simpatizant, qytetar, por dhe antar të Partisë Demokratike, ndërkohë që një numër të konsiderueshëm do të kenë edhe qytetet e tjera, përfshirë Tulibrazhdin, Peqinin, Belçin, Prenjasin, por edhe qytetet e tjera të këtij qarku, ndërkohë që burime nga Selia Bu bëjnë me dije se nuk do të ketë asnjë organizim sa i përket autobusëve. Të gjithë qytetarët të cilët do të marrin pjesë në protestë ditën e sotme do të ikin me mjetet e tyre dhe nisja sipas burimeve të Selis Blu në qytetin e Elbasanit do të nisen rreth orës 3, duke qenë që Elbasani me Tiranën janë shumë afër dhe qytetarët do nisen nga qyteti në orën 3. Megjithatë nuk përjashtohen mundësi që qytetarë të organizuar bashkë me njëri tjetrin të nisen edhe më herët për shkak të bllokimit të rrugëve që të gjithë mund të nisen në ato orë, por edhe bllokimit nga ana e policisë sipas të gjithë burimeve bëjnë me dije se në qytetin e Elbasanit do të ketë një mirë organizim, çka do të thotë që janë marrë të gjitha masat nga antarët e Partisë Demokratike në qytetin e Elbasanit që të gjithë simpatizantët, pra 1200 simpatizantët që do të nisen dhe kanë konfirmuar nisjen në protestën e kryeqytetit ditën e sotme pa dyshim të mbërrin në kryeqytet dhe të realizojnë atë që po mblidhen. Elira Xherri, shumë faleminderit aty për të raportim. Ndërkohë lidhemi me një tjetër qark, do shkojmë në Gjirokastër ku besoj nga ora të ora është 13:20 në moment dhe protestuesit besoj duhet të nisur nga Gjirokastra sepse duhet pak kohë për të ngritur, për mësuar më shumë ka kolegun Blerim Kora atje. Blerim, përshëndes. Si është le të themi atmosfera në Partinë Demokratike Gjirokastrës? A janë nisur mbështetës nga ky qytet dhe sa është numër nëse kemi një shifër tillë? Atëherë themi nuk kemi pasur një thirrje të strukturave të opozitës këtu në Gjirokastër, por edhe në rang qarku për një nisje të organizuar me autobus në kuptimin klasik siç është organizimi protestave të tilla. Megjithatë, sipas përfaqësuesve të strukturave të opozitës në qarkun e Gjirokastrës, ka pasur nisje të personave të interesuar për të qenë pjesë, për ata antarëve dhe simpatizantëve të strukturave të opozitës, për të qenë pjesë e protestës së sotme në Tiranë në orën 18. Por nisja aty është bërë kryesisht me automjete private dhe deri tani nuk kemi pasur një nisje të organizuar me autobus për të udhëtuar nga Gjirokastra dhe bashkitë e tjera të 7 bashkitë e qarkut në drejtim të Tiranës. Megjithatë, ajo që vlen për të theksuar se nuk ka pasur incidente për sa i përket deri tani nuk kemi raportime nga strukturat e opozitës për sa i përket shtimit të kontrolleve të policisë ose incidente të tjera, provokime të tilla. Deri tani nuk ka pasur asnjë deklaratë. Duket se udhëtimi i antarëve dhe simpatizantëve të partive të opozitës në drejtim të Tiranës për të qenë pjesëmarrës në protestën e ditës së sotme duket se deri tani po vjen normalisht. Bëjmë kore, shumë faleminderit për këtë raportim. Turojë aty punë të mbar dhe nga Gjirokastra kalojmë vetëm pak kilometra më tej në Sarandë për mësuar si është situata atje nisur me lidhur me nisjen e mbështetësve. Kam Angela Lushe. Angela, përshëndetje. Më trego pak, a janë nisur mbështetës të Partisë Demokratike nga Saranda dhe ka pasur nisjet organizuara apo siç ka ndodhur në katër qytete tjera edhe në Sarandë janë nisur gjithë me mjetet e tyre? Në numër të saktuar për llogaritë 300 pas protestës, numër protestues që drejtohet për qytet.
Tiranë, por padyshim edhe Saranë në mënyrë do të organizohen në mënyrë private me njëri tjetrin me automjetet e tyre. Pra nuk do të ketë autobuza, të paktën ka pjesë që është ide, që nuk kam autobuza që nisen nga Selia e Partisë Demokratike duke filluar dhe një atmosferë të caktuar atje për të drejtuar më pas protestës në Tiranë. Por do të jetë kjo mënyra se si do të nisen demokratët e Sarandës, Finishit, Konispolit e Delvinës. Të paktën ky ka qenë numri sipas zyrtarëve këtu që do të bashkohet sot për qytetin e Përgjithshëm. Nuk mund të themi një shifër të mirë përcaktuar pse numri i tyre të qenë se janë të organizuar në mënyrë private, mund ndryshojnë nga momenti në moment. Okay, Angela Rushka, shumë faleminderit për këtë raportim. Të rojë aty punë të mbarë. Ndërkohë do ndalemi në një njoftim publik të avokatit të popullit lidhur me protestën e sotme. Në këtë njoftim thuhet: Institucioni i avokatit të popullit në përmbushje të misionit të tij për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave dhe lirive të qytetarëve ka marrë masa të veçanta për monitorimin e protestës kombëtare që organizohet sot nga opozita në Tiranë. Në këtë kuadër do të qëndrojnë në teren 5 grupe monitorimi, të cilat do të ndjekin nga afër zhvillimet në zonat ku do të realizohet protesta. Një grup tjetër monitorimi është ngarkuar për të ndjekur raportimet online dhe live të medjave me qëllim të vlerësimit të saktë të ecurisë së ngjarjeve në kohë reale. Gjithashtu 4 grupe monitorimi pas protestës do të jenë prezant në komisariatet e policisë për të siguruar mbikëqyrjen e respektimin të të drejtave të qytetarëve që mund të ndalohen apo shoqërohen gjatë protestës. Institucioni i avokatit popullit ritekson rëndësinë e respektimit të së drejtës për të protestuar protestë pajisore, garantuar nga Kushtetuta e Republikës Shqipërisë dhe Konventa Ndërkombëtare të Drejtave të Njeriut. Çdo qytetar ka të drejtë të shprehë mendimin e tij dhe të protestojë paqësisht, pa frikë nga represioni apo dhuna. Në këtë drejtim apelojmë për mirëkuptim dhe bashkëpunim mes të gjithë aktorëve për të siguruar një protestë pajisore ku të drejtat dhe liritë e qytetarëve të respektohen plotësisht. Institucioni i avokatit të popullit të bën thirrje policisë së shtetit dhe autoriteteve përkatëse që të veprojnë me përgjegjësi duke respektuar standardet e ndërhyrjes së nevojshme për të garantuar rendin dhe sigurinë pa cënuar të drejtat e qytetarëve. Gjithashtu bëjmë thirrje protestuesve që të demonstrojnë pajisisht duke respektuar jo vetëm të drejtën e tyre, por edhe ato të qytetarëve të tjerë. E drejta për protestë duhet të bashkëjetojë me detyrimin për të respektuar rendin dhe sigurinë publike. Monitorimi i avokatit popullit do të jetë i pandërprerë deri në përfundimin e plotë të protestës. Pra ishte ky reagimi i avokatit popullit lidhur me përgatitjet për protestën. Ndërkohë shkojmë në një tjetër qytet në qarkun e Korçës, kam kolegun Xhensi Shkëmbi. Xhensi, përshëndes. Më trego pak më shumë lidhur me nisjet nga gjithë qarku i Korçës për në Tiranë. Po ka një organizim thimi edhe pse jo me autobuzë, ashtu siç ka ndodhur në protestat e tjera, më sa duket për shkak të problemeve që protestuesit kanë frikë që mund të kenë me policinë. Janë afro 1020 simpatizant. Këto shifra, të cilat unë do të përmend, janë shifrat të dhëna nga vetë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike në juglindje të vendit. 1020 simpatizant nga juglindja e vendit pritet nisen ditën e sotme, apo janë nisur më saktë, sepse janë nisur dikur rreth orës 11:30 nga juglindja drejt Tiranës. Janë 300 protestues nga Korça, ndërkohë që 250 protestues nga Maliqi, 250 protestues ka edhe Devolli, 200 të tjerë po Gradeci dhe vetëm 20 protestues Kolonja. Me një përllogaritë të thjesht janë dikur rreth 1020 simpatizant, të cilët shifrat e si përpërmenda janë shifrat të dhëna nga vetë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike përkatëse. I kam pyetur fakt për sa i përket asaj çka pritet të ndodhë, por asnjëri prej tyre nuk e ka të qartë skenarin, por të gjithë kanë marrë makinat e tyre private dhe janë nisur, edhe pse nuk kam patur dëshirë për të identifikuar, sepse kam kërkuar që të kemi edhe disa intervista me ta, por janë afro 1000 protestues, numër ky më i madh se protesta e herës së kaluar, një numër i cili ishte dikur rreth 750-800 persona nga e gjithë juglindja. Këtë herë janë dikur rreth 1020, edhe pse këto shifra duhet se nuk janë totalisht të faktuara, sepse janë shifra të dhëna me parafërsi nga vetë kryetarët e degëve të juglindjes. Gjithsesi, shkon me shumë faleminderit aty për të raportim. Të uroj një vim ditë sa më të mbarë dhe punë të mbarë. Ndërkohë shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi aty jashtë zhvillime. Jemi rikthyer sërish në studio. Sot shënohet një vit që nga nisja e luftës, një luftë mes Izraelit fillimisht dhe Hamasit, më pas e shtrirë edhe, si që të rëgojë dhe pak ditë më parë, edhe në shumë rajonet tjera
të lindjes mesme, siç u parashikua nga shumë ekspertë shqiptarë dhe të huaj, nuk do ishte një luftë e shkurtër, do ishte një luftë që do zgjatej në kohë dhe do shtrihej në disa terrene. Dhe parashikimet e provuan këtë gjë. Dhe për të folur për një vit më pas, në çfarë faze të kësaj lufte jemi, kam kënaqësi të kem dy ekspertë, një që merret me diplomacinë dhe një që merret me çështje sigurisë, kam ambasadorin Sokol Gjoka. Ambasador, kënaqësi të kem në këtë bisedë. Kënaqësia ime. Po ashtu kam dhe zotin Ermal Jauri nga Marshall Center Albania. Zotin Jauri, kënaqësi të kem dhe ju në këtë bisedë. Faleminderit të dyve që keni qenë gjatë gjithë këtij viti luftimi mes Izraelit dhe Hamasit në studion Euronews, dhe jemi tashmë një vit më pas për bërë një bilanc ku jemi. Me lejen tënde Ermal, ta nisim me ambasadorin për të kuptuar ku është diplomacia, se ku është ushtria e dimë, kemi parë, po ku është diplomacia, ambasador, dhe si ka ecur ky vit në aspektin diplomatik të këtij konflikti? Diplomacia mendoj që ka los një rol aktiv, me gjithë se rezultatet kanë qënë minimale ose pothuajse të pa logaritme, për vetë faktin sepse si shduket ushtria, luftimet, përplasjet në teren, kanë zënë jo vetëm vëmëndje në zhvillimeve ndërkomtare, por e kanë eklipsuar dhe diplomacin. Dhe aty ku vepron pushka, ku vepron lufta, diplomacia natyrisht i ka mundësit e kufizuara. Me gjitha të kemi pas disa zhvillime në fushën diplomatike, ku bisedimet kanë qenë të vazhdushme, intensive, midis palve, por edhe palve të interesuara në rajon, si dhe të monitoruar angusht nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian dhe vendet kryesore të Bashkimit Evropian, por rezultatet pothuajse kanë qenë zero për mendimin tim. Nga ana tjetër, kemi pas sesionin e 79 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ku çështja e konfliktit Izrael-Hamas, Huthi dhe tashmë Hezbollah, natyrisht edhe me Iranin, kanë qenë të pranishme në diskutimet e mjaft liderëve botëror dhe të vetë sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, por pikërisht edhe këto bisedime, përveç pozicioneve politike që kanë marrë palët, nuk kanë pasur një ndikim në teren për të kufizuar veprimtarinë luftarake dhe përplasjet në teren të Izraelit, me gjithë këta aktor luftarak që e rrethojnë atë përreth. Kështu që mendoj që diplomacia ka shumë vend për të vepruar. Mund ta themi që ka dështuar apo jo? Po mund ta themi që nuk ka qenë rezultative, me gjitha të duhet të pranuar dhe fakti që edhe Bashkimi Evropian, por dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës, kanë qenë në fushata zgjedhore dhe aktualisht edhe Bashkuarat Amerikës vazhdojnë të jetë në një fushatë të tillë, ku, si thuash, administratat janë të kujdesshme. Me gjitha të duhet pasur parasysh që Shtetet e Bashkuarat Amerikës si aliati dhe partneri kryesor i Izraelit kanë mbështetur Izraelin në pozicionin e vetë të vetëmbrojtjes, me gjitha të kanë deklaruar se reagimi proporcional i Izraelit duhet të jetë një nga objektivat e tij, në mënyrë që të kufizojë në maksimum vuajtjet dhe humbjet e jetës, ashtu si dhe shkatrimet tek popullsi civile. Ndërsa Bashkimi Evropian ka pas data periudhën zgjedhore, natyrisht institucionet aty tashmë janë duke u formuar të Komisionit Evropian, të cilat duhet të reagojnë në këtë drejtim. Reagimet kanë qenë, po prapë vendimarrjet, për mendimin tim, nuk kanë qenë aq të forta sa duhet. Kështu që patjetër diplomacia duhet të vazhdoj të ushtroj tryshnim maksimale, në mënyrë që luftës ti jepet fund, që armët të pushojnë së foluri dhe zgjidhje ti lihen fjalve, veprimeve diplomatike, negociatave,
në mënyrë që njerëzit mos shohin më makte dhe humbje të tilla katastrofike. Ja Uri, për ty ky vit si ka qenë aspektin e ushtrisë, armatimeve, përplasjeve mes vendeve, se nuk duhet themi tashmë mes dy vendeve, po mes vendeve, sepse u zgjerua ky konflikt. Si ke parë këtë vit? Atëherë, për të vijuar më tej dhe mbështetjet të saj që deklaroi dhe ambasadori, në konversimin tim ky vit ka dëshmuar qartë azi një aktor që shumë rëndësishëm në aspektin ndërkombëtar. Për mendimin tim ka dëshmuar që Këshilli i Sigurimit të Kombeve Bashkuara ka pushuar së funksionuari. Të gjithë jemi dhe dishëm se çfarë roli kritik ka patur Këshilli i Sigurimit të Kombeve Bashkuara në të gjitha konfliktet në mbar botën në të shkuarën, por me dy konfliktet armatosura që janë sot prezente dhe një vatër shumë e nxehtë që pritet ose ka shumë gjasa që të hapet që është dhe Korea, ka treguar që Këshilli i Sigurimit nuk e ka më atë fuqinë qoftë ligjore, qoftë ato fuqinë vendimarrëse mbi konfliktet në glob. Në aspektin ushtarak, ky vit që është pasojë, le të themi, e konfliktit të Ukrainës me Rusinë, ky vit dëshmoi gjithashtu që lufta klasike, përplasja me forcat armatosura mes dy vendeve, edhe pse për një kohë gjatë pa të shkuar si në vëmendje në diçka që nuk ndodh më, për shkak të evoluimit të teknologjisë dhe të gjithë faktorëve ekonomike dhe sociale në mbar globin, tregoj që rreziku i armës klasike është prezente. Sa i përket konfliktit Izrael-Hamas, që po flasim aktualisht, unë mendoj që përgjatë gjithë këtij viti Izraeli ka qenë duke luftuar me aksesore dhe me proksit e Iranit, pasi objektivi saj strategjik është Irani. Ne të gjithë dimë që të gjithë, le të themi, aktorët që janë në mesme, të cilët janë në kufit e Izraelit, janë aktorë të ndryshëm, të mbështetur dhe të financuar nga Irani. Dhe Izraeli ndër vite ka kërkuar, me vite me radhë, kërkon të një arsye që të legjitonte sulmet e saj kundrejt Iranit. Mos harrojmë që Irani, programi nuklear i Iranit është ka qenë ndërkohë dhe vazhdon të mbetet një nga shqetësimet kryesore globale. Ne dimë, jemi në diënie tashmë, pak të majsa dihet, që Irani ka vende kërkimore, ka 2 minera uraniumi, ka një reaktor kërkimor, ka objekte të përpunimit të uraniumit që përfshin dhe 3 impiantet njore për pasurim në uraniumit. Dhe nga vitet 50 dhe vitet 70, në cilët kishtë një farë, le themi, kontrolli mbi atë, le themi, kërkimin e orientuar dhe të eksplorimit shkencor, dhe me gjithë kontrollet që bëshin nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike apo organizata të ndryshme të cilat ushtrojnë kontrollet për këtë gjë, në dekadën e fundit të gjithë, le të themi, ujrat apo gjërat kanë ndryshuar, sepse Irani, po të marrim dy deklarata të dy drejtuesve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, po të marrim të analizojmë deklaratën e presidentit Obama në vitin 2016, i cili deklaroi që me marrëveshjen për kontrollin, le të themi, mbi programin për thamor të Iranit, Irani atko i duheshin nga 3 deri në 6 muaj për të prodhuar një armë bërthamore, i duheshin minimalisht 12 muaj për të prodhuar një armë bërthamore. Nga ana tjetër, po të kemi parasysh deklaratën e sekretarit shtetit Blinken në Aspen Security Forum në prill të këtij viti, deklaroi që Irani nuk i duhet më shumë se sa 1 deri në 2 javë për të prodhuar një armë bërthamore. Kështu që konvestimin tim, le të themi, peshku i madh apo targeti është programi bërthamor i Iranit dhe këto luftime që kanë ndodhur janë thjesht aksesor të saj. Ambasador, bini dakord me këtë të fundit që tha Jauri, por dhe me atë që nisi bisedën që tha ka pushuar se ekzistuar i Këshilli i Sigurisë në OKB? Po dihet që Këshilli i Sigurisë i Kombeve të Bashkuara nuk është në lartësinë e institucionit që përfaqëson. Dhe kjo për vetë faktin se fuqitë e mëdha botërore, 5 vendet e përhershme në Këshillin e Sigurimit nuk heqin dorë nga e drejta e vetos për ta bërë të Këshillin e Sigurimit më të hapur, më fleksibël, më gjithëpërfshirës dhe nga ana tjetër më vendimarës. Dihet që Këshilli i Sigurimit është institucioni më i lartë në vendimarrjen botërore për sa i përket ruajtjes dhe paqes dhe sigurisë ndërkombëtare, dhe si tillë ai nuk ka arritur të realizojë detyrat e veta për vetë faktin e ndasive
për shkak të përkatësive politike dhe geopolitike që Këshilli i Sigurimit luan në raport me zhvillimet ndërkombëtare. Këtë e kemi parë me luftën në Ukrainë, këtë po e shohim aktualisht me luftën me përplasjet armatosura në Lindjen e Mesme dhe në rajonet ndryshme të botës, ku pesë fuqit e mëdha të përhershme në Këshillin e Sigurimit nuk lejojnë që të realizohet një konsensus për sa i përket çështjeve të rëndësishme me interes global. Dhe për këto arsye dhe disa arsye të tjera, vetë Këshilli i Sigurimit ka mbi 20 vite që po mundohet të transformohet. Aktualisht ne patëm në sesionin e 79 të Kombeve të Bashkuara, të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, një nismë e cila u përkra masivisht pakti i së ardhmes, ku edhe Shqipëria e mbështeti atë, dhe pikërisht një nga pikat e këtij pakti të së ardhmes ishte reformimi i Këshillit të Sigurimit. Këtë ngriti me forcë edhe sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, basi aktualisht Këshilli i Sigurimit është një stagnacion dhe nuk realizon dot vendimarrje për çështje të rëndësishme ndërkombëtare. Ndërsa për sa i përket problematikës së ngritur nga Zoti Jauri pak më përpara lidhur me fuqinë bërthamore të Iranit dhe natyrisht vëmendjes së shtuar nga ana e Izraelit, mendoj se çështja është e tillë. Irani po përpiqet që të krijojë një armë bërthamore, mundësitë i ka dhe tentativat i ka bërë për të realizuar këtë, por deri tashti si rezultat i presionit ndërkombëtar nuk ka mundur dhe veçanërisht si rezultat i politikave dhe vëmendjes së shtuar nga ana e Izraelit, e cila e ka ngritur këtë çështje në forumet më të larta ndërkombëtare, por veçanërisht me partnerët ndërkombëtar të rëndësishëm dhe kjo gjë nuk duhet lejuar, sepse nëse armët bërthamore bie në duart e drejtuesve politik aktual të Iranit, por edhe të grupeve të ndryshme terroriste, pastaj ato e çojnë botën në një konflikt mjaft të madh dhe në mundësi të ekzistencës së vetë. Kështu që në këto kushte, kjo është një çështje kryesore, ndërkohë që problemet midis Izraelit dhe Palestinës, por edhe Iranit, edhe të proksive të Iranit, janë probleme dhe të thella historike, të cilat natyrisht shkojnë deri aty, sa të eliminojnë këto vende ose këto kombe nga hartan botërore dhe nga ekzistenca e tyre. Kështu që situata do parë me realizëm, me një vëmendje të kushtëzuar, dhe natyrisht zgjidhjet janë hedhur. Edhe në Kombet e Bashkuara, në vetë organizatën, por edhe në Këshillin e Sigurimit, ku zgjidhja më e pranueshme aktualisht dhe ajo që ka edhe mbështetjen masive, është ajo e krijimit të dy shteteve, që duhet të ekzistojnë në paqe për shtetin e Izraelit dhe shtetin e Palestinës, ku shteti i Izraelit duhet të ketë të drejtën e sigurisë dhe të mbrojtjes nga çdo veprim tari destabilizuese terroriste, dhe nga ana tjetër Jeruzalemi duhet të jetë kryeqytet i të dy këtyre vendeve. Kjo është e sankcionuar tashmë në rezoluta pafund të Kombeve të Bashkuara, por që thjesht nuk zbatohen, sepse ngërçin pastaj e mban në Këshilli i Sigurimit. E kuptoj. Jauri, duke ndalu të nëse mund bë një parashikim ushtarak, sa mund të avancoj kjo luft, dhe e ku mund shkoj? A mund të përfshi gjithë globin kjo luft, apo mbetet në kufit e një luft e rajonale? Si e shë, nëse mund bë një parashikim, e di që është e vështirë për të bërë parashikime në këtë situatë, por tentojmë të bëmë një parashikim sa do të vogël. Atëherë thimi, kjo është pyetja 1 milion dollarësh, për fat mirë akoma nuk jemi në një konflikt rajonal, sepse që një konflikt në term të quhet rajonal, çfarë kërkon që quhet rajonal? Kënd bufshir
Libanin. Eksakt, të gjithë vendet e rajonit tipit Libani, Siria, Jordania, të jenë Iraku, të jenë të përfshira në konflikt armatosur mes njëri tjetrit, ose një grupim kundër një grupimi tjetër. Por, jemi në prag shumë afër të shëndrimit një konflikt rajonal. Për shkak se, sulmet e Izraelit në Jemen ndaj Huthit, sulmet e Izraelit në Liban dhe tentativa e Izraelit për të zbrapsur forcat e Hamasit deri në lumi Litani, i cili do të shërbente si një vi mbrojtje, le themi vi natyrore mbrojtje e kufirit Izraelit në veri të saj. Mos harrojmë që Siria është një shtet i cili është i sfilitur nga lufta dhe nuk ka as fuqinë as kapacitetin e saj ushtarak, jo për të përfshirë në luftë, pas për të mbajtur krah të një anë apo një tjetër. Kështu që jemi shumë pranë të shëndrimit në një konflikt, në një luftë rajonale, nëse do të kemi përfshirjen e aktorëve të tjerë në luftë që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, mos harrojmë që nëse kemi parasysh në raportin e Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike, u cilësua dhe u trëmpua fort që rreziku ku Irani kishte, le themi, rritur rezervat e saj të uraniumit pasuruar 22 herë mbi kufirin e rëndakor në 2015. Dhe rritja e kufirit të uraniumit pasuruar 22 herë mbi kufirin e rëndakor përbën një kërcënim serios jo vetëm për rajonin, po për të gjithë globin. Sepse vërtet shtetet e ndryshme kanë armën atomike, kanë armën bërthamore dhe ka disa rregulla të mirë përcaktuara për numrin e armëve, sasinë e mbushjes etj. Etj. Irani nuk raporton, nuk pranon të inspektohet nga asnjë organizatë ndërkombëtare dhe nga ana tjetër le themi rrit 22 herë kapacitetet e saj me uranium të pasuruar, cilët shërbejnë për të krijuar një armë bërthamore. Kështu që kjo në vetvete kjo përbën një rrezik jo vetëm për rajonin, por për gjithë globin. Dhe duke patur parasysh shkallën e këtij rreziku, unë gjykoj që lufta në linjën mesme ndalohet në momentin që bie programi për bërthamor Iranit. Okay. Pra kjo është ajo çfarë mund të ndaloj luftën. Kjo është gjykimi im për ose sepse ne sot kemi hyrë në një konflikt të mirëfillt armatosur Iran-Izrael. Dhe duhet bësh analizën se si do të arrihet një armë pushim, se si do të arrihet një paqe mes vendeve. Nëse paqja mes Izraelit dhe Palestinës arrihet, sikur se tha dhe ambasadori, sepse ka disa projekte rezoluta të cilët janë propozuar për të ulur një truesë dhe për të arritur një armë pushim. Ka një plan konkret. Për Izraeli-Iran nuk ka një plan konkret akoma. Pa. Kjo më bën të mendoj që konflikti do të zgjasë. Dhe për fat keq, shpresojmë që viktimat në popullsinë civile dhe njerëzit të jenë sa më të vogla, por për fat keq, të gjithë pasojat e luftës bien mbi nënat, fëmijët, pleqt, të rriturit, të vegjëlit, kushdo që jeton atë zonë. Ambasador, ndani të njëjtin finish, le themi për luftën me atë që tha Jauri, pra që finishi mund të jetë vetëm nëse arrihet ajo marrëveshje me Iranin. Nëse më parë diskutuam për dështimin e diplomacisë lidhur me konfliktin Izrael Hamas dhe pastaj Huthi, Hezbollah, natyrisht edhe me Iranin, mendoj që diplomacia arriti një sukses për sa i përket mos rajonalizimit të kësaj lufte, pra mos përfshirje së vendeve të tjera në këtë luftë në mënyrë që lufta të mos përshkallëzohej në një luftë rajonale. Dhe këtu diplomacia arriti një sukses. Nga ana tjetër, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë treguar mjaft të kujdesshme në këtë situatë, ku natyrisht nuk janë përfshirë në veprime luftarake, për vetë se në veprime mbrojtëse për kundrejt Izraelit, por nga ana tjetër kanë punuar fort që lufta të mos përshkallëzohet. Dhe Bashkimi Evropian ka qenë gjithmonë për një veprimtari të hedhshme diplomatike në ndalimin e luftimeve midis palëve atje, dhe nga ana tjetër në reagime proporcionale nga ana e Izraelit në mënyrë që të kursejnë sa më shumë jetë civilesh. Kështu që në këtë aspekt mund të themi që diplomacia ka arritur një sukses. Por situata është në një pikë kritike, ku
ku shumë shpejt edhe me një përshkallëzim të mëtejshëm mund të kalojë në një konflikt rajonal. Kështu që kjo mbetet një nga sfidat e diplomacisë ndërkombëtare. Megjithatë, vendet e tjera të lindjes së mesme janë shprehur për mos përfshirjen në këtë konflikt, për vetë faktin sepse një konflikt rajonal do të ketë përshkallëzime të tjera në fushën në situatën gjeopolitike, në zhvillimet politike rajonale, por edhe në çështjet e sigurisë, në çështjet financiare dhe ekonomike, duke pas parasysh naftën, që natyrisht do ketë pasoja pastaj në të gjitha tregjet ndërkombëtare, kështu që çdo gjë që mund të pritet aktualisht dhe që duhet frenuar është reagimi i Iranit. Se si Irani do të vazhdojë të reagojë nda Izraelit me proksit e vet. Nga ana tjetër, dhe Izraeli duhet mbajtur nën vazhdim veçanërisht me partnerët e rëndësishëm ndërkombëtar në mënyrë që mos t'i jepen përmasa rajonale tyre zhvillime konfliktuale aty, por të mbetet në kuadrin e shuarjes së situatës që krijon problematika dhe emergjenca civile, sociale, ekonomike e kështu me radhë në rajonet e prekura. Megjithatë, mendoj që lufta nuk do të përshkallëzohet, për vetë faktin se motorët e diplomacisë janë të ndezur aktualisht dhe do të fuqizohen, veçanërisht mbas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nga ana tjetër do të shikohet mundësia që të hyet në një farë komunikimi për të smbrapsur çdo të drejtë vetoje nga 5 vendet anëtare të përgjithshme të Këshillit të Sigurimit në mënyrë që të merren veprime konkrete për ndalimin e këtyre zhvillimeve të dëmshme ushtarake në lindjen e mesme dhe për mos dalimin e rajonalizimit të situatës. Ambasador, tu duhet ndalim tek ajo që thatë. Po, ndjes, përfundojeni. Kemi parasysh se çdo zhvillim në lindjen e mesme eklipson dhe zhvillimet e tjera dhe problematikat e tjera në rajonet të ndryshme të botës. Sepse lufta në lindjen e mesme ka rënë shumë të thella dhe ku është një nga konfliktet me një gjatësi më të madhe në të gjithë zhvillimin ndërkombëtar dhe që tërheq në vetvete shumë aktorë të rëndësishëm ndërkombëtar që lën pastaj mënjan problematika në rajonet ndryshme, qoftë edhe luftën Rusi-Ukrainë. Këtu doja ndalesh ambasadorin 60 sekonda ju, se jemi limitet e 60 sekonda e uri, roli i Rusisë, se duhet marrë parasysh që ka një komunitet shumë të madh ruso-hebre, cilët janë si në Izrael ashtu dhe në Rusi, pra ka një numër të madh shtete si së saj Rusia që janë ruso-hebre. Çfarë qëndrimi ka mbajtur Rusia dhe çfarë mund të bëjë Rusia në këtë konflikt? Në 60 sekonda, ambasador. Për mendimin tim, Rusia ka qenë një nga aktorët e paqëndërtimit në lindjen e mesme. Edhe ka qenë një aktor i rëndësishëm, por natyrisht vendosja e Rusisë në pozicionin e agresorit në raport me Ukrainën ja ulë dhe ja heqë këto atribute Federatës Ruse. Me gjitha të komunikimet diplomatike mund të bëjnë të mundur që Rusia të mos bëhet penges për një rezolut të rëndësishme në Këshillin e Sigurimit, për të mos vendosur vetën aty dhe për të quar të situatë problematike konfliktuale drejt një zgjidhje paqësore në këtë rajon. Ja Uri, e njëta pyetje për ty. E njëta kohë për ty. Po të kemi parasysh, do më ndonë të apërmële shkurt, po të kemi parasysh konfliktin në, le themi luftën në Ukrajinë, me Rusisë dhe Ukrajinës, Izraeli ka qenë një ndër ato vendet cilët mbajti një farë relate me Kremlinin. Pra nuk impozinoj sankcione si shtetet e tjera, ishte kundër armatimit Ukrajinës e tjerë. Sa i përket ndikimit rus, unë gjykoj që Rusia do të bëj pikrisht atë që ditë bëj më mirë, të jetë sa më shumë benzinë zjarrit, për shkak se sa më i
për sa më i përhapur dhe sa më i gjatë jetë konflikti në lindjen e mesme, konkretisht lufta Izrael proxy Iran, aq më favorite është për Rusinë, pasi, siç e tha ambasadori, vëmendja globale tashmë jo vetëm që shpërqendrohet, që përhapet në dy kampe, por të jemi realist, vëmendja kryesore është në Izrael dhe lindjen e mesme. Ambasador Sokol Gjoka, shumë faleminderit. Ermalia Uri, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha të dyve në këtë bisedë, një bisedë me shumë vlera, kur janë dy ekspertë të fushave respektive, cilët analizojnë atë çfarë ka ndodhur në këtë vit dhe çfarë parashikohet ndodhë. Ju uroj të dyve një vim ditës sa më të mbar. Faleminderit ftesën. Faleminderit. Shkojmë në hapësirë publicitare. Jemi këtu sërish, do vijojmë flasim për protestën në ndajin edhe 4 orë. Nga nisja e protestës dhe thirrur nga Partia Demokratike, do lidhim më njëherë me Selim Blu, kam kolegun Ardit Hoxha atje. Ardit, përshëndes, më tregu pak çfarë ka ndodhur në këto orë në Selim Blu, ka pasur mbledhje në zyrën e Flamurnogës, ka raportuar tip, çfarë kemi mësuar më shumë? Në fakt, janorët e fundit përgatitjeve në selin e Partisë Demokratike për protestën e cila pritet nisë për pak orë, fillimisht me grumbullimet të qytetarëve që do të mërin nga rrethet ndryshme në selin e Partisë Demokratike për të drejtuar fillimisht drejt kryeministrisë dhe më pas pikave tjera të kryeqytetit të cilat deri në këtë moment që flasim ende nuk janë bërë të ditura në mënyrë zyrtare nga Partia Demokratike, por në fakt as nga policia e shtetit. Nga burimet tona bëhet me dije se do të jenë disa kryqëzime dhe pika të ndryshme të kryeqytetit në të cilat militantë të opozitës do të tentojnë që të protestojnë duke i bllokuar dhe duke shfaqur elemente të mosbindjes civile, atë të cilën zoti Berisha por edhe drejtues të tjerë demokrat kanë bërë me dije gjatë po themi këtyre 40 tetorëve të fundit me thirrje të vazhdueshme për protesta dhe për grumbullim të qytetarëve të Tiranës, por gjithashtu edhe atyre të rrethëve. Pikërisht për këtë të fundit në fakt, në funksion të mbledhjes së qytetarëve që do të vinë në Tiranë nga qytetet të ndryshme, për ditës së premte dhe të shtunë, në informacionet që kemi mundur të mbledhim gjatë këtyre 2 apo 3 ditëve të fundit, ka qenë drejtuesit politik të gjitha qarqeve që kanë zhvilluar takime të ndryshme me bazën dhe strukturat e Partisë Demokratike në një farë mënyrë për të mobilizuar dhe për të bërë thirrje të vazhdueshme që drejt kryeqytetit të udhtojnë sa më shumë qytetarë nga rrethet për të bashkuar atyre qytetarëve të Tiranës, të cilët do të dalin në këtë protestë sot, me të cilat ashtu sikurse në fakt e kemi theksuar në komunikimet apo edhe dhe në të gjitha lidhjet e mbarshme gjatë këtyre ditëve, thimi do të jetë një protestë ndryshe nga të gjitha protestat që Partia Demokratike ka realizuar të paktën gjatë 3 viteve të fundit, që nga momenti kur ka nisur procesi i ritemerimit me në krye Sari Berishën. Pra nuk do të jetë një protestë që do të zhvillohet vetëm në selinë e Partisë Demokratike apo vetëm në bulevard dhe në lokacione të ndryshme, por do të jetë një protestë me po themi një përmasa të tjera që mund të quhen deri diku edhe më radikale se sa ato që kemi parë deri në këtë moment. Se në çfarë pike do të shkojë kjo shkallë rebelizimi apo radikalizimi nga ana e opozitarëve mbetet për të parë, ndërkohë që duhet theksuar se nga ana tjetër nga policia e shtetit në disa komunikime që kanë pasur, por edhe në deklaratë vështypë që janë shpërndarë, është të bërë thirrje për qetësi dhe për një, po themi, masë të policisë që do të përgjigjet në shkallë proporcionale kundër çdo lloj akti apo veprimi që qytetarët do të bëjnë në protestën që do të nisë sot prej orës 18:00 dhe sipas orarit paralajmëruar do duhet mbyllet në orën 10, por gjasat kanë që të vazhdojnë. Po, tu ke të drejtë Ardit, sepse për tek këtë orar. Edhe në studio unë kisha zotin Boçi dhe zotin Kalliçi dhe të dy than që nis në orën 18, këtë mund t'ju konfirmojmë që nis në orën 18, por se kur përfundon, tha kjo i mbetet qytetarëve. Por unë mundova të pyesë tani tu më ndihmove ti pak me beburimet e tua dhe informacionet që ke. Si thash, çfarë nuk kuptonin që i lihet në dorë qytetarëve? Do mbaj përgjegjësi Partia Demokratike, dhe ata u treguan kujdesshëm kur thanë që ne mbajmë përgjegjësi për antarët e kryesisë, për deputetët dhe veprimet e tyre, se çfarë bën qytetarët nuk është përgjegjësi e Partisë Demokratike. Si e kupton ti këtë Ardit? Duhet të njeh shumë mirë terrenin aty, njeh shumë mirë edhe deklaratat dhe gjuhën që përdorin eksponentët e Partisë Demokratike. Mundohet më të mbështesësh pak.
Në fakt nuk është një tokë fjalësh zakonisht i përdorur kjo fjali, pra që të sikur se kanë deklaruar në studiot tonë zoti Kliçi dhe zoti Boçi, por më herët edhe zoti Berisha, zoti Noka, po thuaj gjithë kupola drejtuese e Partisë Demokratike në daljet e ndryshme që kanë për modet, pra do ju lihet ose timonin e protestës këtë herë do e kanë qytetarët, nuk ka qenë e përdorur shpesh në fakt nga drejtuesit e Partisë Demokratike për çdo protestë, e kundërta ka qenë në fakt ku ne kemi parë që në shumë protesta të rinë forumi dronor Partisë Demokratike kanë krijuar kordone mes qytetarëve dhe policisë së shtetit për të shmangur çdo lloj përplasje apo agravim të situatës gjatë protestës, kështu që këtë herë ky tokë fjalësh ndoshta mund të lërë hapësira për një protestë që të eskalojë dhe të çojë deri dhe në përplasje të dhunshme mes protestuesve dhe uniformave të policisë së shtetit, por gjithsesi kjo do duhet të shihet dhe të mbetet për të parë, pasi nuk do doja të paragjykoja për këtë protestë apo po themi të prodhonin ndoshta lajme apo ngjarje që duhet të kemi kujdes të kenë një rrjedh ndryshe në protestën e sotme. Pasi duhet të theksuar edhe një element tjetër, Thimi, gjatë gjithë kohës drejtuesit e Partisë Demokratike kanë bërë thirrje për një mosbindje civile të qytetarëve paqësorë, pra nëse do po themi këtë grumbullime të ndryshme të qytetarëve për te aty që do të bëhet në bulevardin Dëshmorët e Komit, fjala vjen në kryqëzime si ai i Zokut Zi, kryqëzimi rrugës Elbasanit apo pika tjera nevralgjike të kryeqytetit, gjithmonë kanë bërë thirrje për një po themi mosbindje civile në terma paqësor dhe asnjëherë në asnjë moment si nga zoti Noka apo në asnjë prej drejtuesve të lartë Partisë Demokratike nuk është përmendur fjala po themi dhun apo agravim i situatës dhe përplasjes mes qytetarëve protestuesve në këtë rast dhe uniformave të policisë së shtetit. Por ashtu sikurse e theksova, i përdorur për herë të parë ky tokë fjalësh që ashtu sikurse kanë thënë në studion tonë zoti Boçi dhe zoti Kliçi, por edhe drejtues të tjerë në studio të tjera, ndoshta mund të lërë një hapësirë evazive për po themi skena deri diku më të dhunshme dhe përplasje në këtë protestë të sotme, për shkak edhe të shtrirjes së saj që nuk do të jetë një protestë tradicionale, pra vetëm me një grumbullim të qytetarëve fillimisht në Selim Blu dhe më pas që i drejtohen bulevardit aty ku dëgjonin zakonisht fjalimet dhe deklaratat e ndryshme të drejtuesve të Partisë Demokratike, por këtë herë nuk ka as fjalime, nuk ka po themi një udhëheqje politike të njëtrajshme nga gjithë kupola e Partisë Demokratike, kështu që mund të kemi situata të krijuara në varësi të po themi gjithë problematikave që mund të krijohen gjatë protestës, situatave, tensioneve të mundshme mes qytetarëve, që ndoshta mund të jenë të inatosur apo edhe të ngarkuar emocionalisht për shkak të gjendjes që mund të jenë duke përjetuar, mund të ketë edhe provokime të ndryshme, kështu që do të jetë një po themi protest e vështirë si për organizatorët, po ashtu edhe për policinë e shtetit për të ruajtur qetësia dhe mbarvajtja, por nga ana tjetër sigurisht edhe për ekipet tona të transmetuesve. Kjo është këtë doja të thoja që do jetë një punë, do jetë një punë shumë e madhe për gjithë kolegët që do jenë në terren dhe padyshim i urojmë një të gjithçka të shkojë mbarë, mos ketë asnjë incident, asnjë lëndim, dhe njëherë duhet të kujtoj një apel gjithë protestuesve. Lajmësi nuk preket, ju lutem me gazetarët, kameramanët dhe stafet e medjave, mos u ngatroni, ata kanë punën e tyre, kështu që t'i lini të gjithë kolegë gazetarët raportojnë të qetë, sepse për fat të keq, ti e di shumë mirë ditë në protestat të tjera kemi pasur edhe incidentet vogla me kolegë gazetarë, kështu që urojmë që kjo protest mos ketë të tilla. Absolutisht, vetëm ajo që doja të shtoja në fakt për të krijuar ndoshta edhe një panoramë të qartë të asaj se çfarë na pret në protestën e sotme. Thimi, ndoshta protesta e kësaj dite të hënë mund të bëhet një lloj krahasimi me protestat që dikur Partia Demokratike në bashkëpunim me po themi të rinj dhe aktivistë shoqërisë civile organizoi pas vrasjes së Klodian Rashës, të cilat nëse do të dalim ai model, po se e kemi diskutuar edhe bashkë, po është vërtet. Ai model protesta dhe relet vishtë të dhunshme. Oke, Ardit, kam në i pyetet fundit? Por, gjithësësi, do duhet pritet dhe në momentin, një element tjetër, Thimi, për parë se të kalosht të këpytja, në fakt, do doja të shtoja se protesta është njoftuar orari zyrtar në orën 18, por
pritet nis pak më herët rreth orës 16 sipas informacioneve që kam unë do të ketë një grumbullim të forumit rinor të Partisë Demokratike të cilët do të pritet që të shfaqin edhe një banderol apo disa gjeste simbolike në korpusin e Universitetit të Tiranës pra në fund të bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe prej aty më pas të nisin një marshim drejt qelisë Partisë Demokratike ku aty më pas sigurisht do të bashkohen militantëve të tjerë të Partisë Demokratike që do të grumbullohen si nga Tirana dhe nga rrethet për tu shpërndar qoftë në bulevard apo dhe në destinacionet e tjera. Po thimi. Jo, në fakt do të pyesja e ti Serove shumë qartë, pra deputetët, antarët e kryesisë do të nisen nga Partia Demokratike për tu bashkuar me qytetarët apo do vinë nga pika të ndryshme, pra nuk e di deleguarit e X qyteti do vinë me mbështetës të këtyre qyteteve dhe në fakt do të pyesja e ti se bëri përshtypje që gjithë kolegët gazetarë në përrethe raportuan që nuk ka pasur nisje të organizuara me autobus, si shka pas herë tjera, por kanë qenë gjitha nisje individuale. Në fakt, thimi, ka u bënd disa protestat tashme që nga Partia Demokratike, organizatorët e protestave, nuk përdoren më, po themi, mjetet e mëdha të transportit publik, si që mund tjenë autobus apo furgona, por zgjidhet që qytetarët që vinë nga rrethet e ndryshme, ti drejtojnë Tiranës me makinat të vogla personale, ndoshta edhe për të shmangur problematikat të ndryshme që mund të ndeshin me kontrole në patrullat policore, apo, po themi, incidentet të ndryshme që duan të shmangin për para se të vinë në Tiranë. Kështu që në informacionet që unë kam të deleguarit politik, drejtuesit e degve, apo edhe disa prej drejtuesve të qarqeve, do të udhëtojnë së bashku nga qytetet ku ata janë të drejtues politik apo drejtues degësh së bashku me militant dhe mbështetës Partisë Demokratike për të grumbulluar një pjesë tek selia Partisë Demokratike aty ku ndodhem në këto momente dhe një pjesë tjetër në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë për të shpërndarë më pas sipas apo themi sipas rastit në të gjitha pikat ku pritet që të ketë protest më pas ditën e sotme. Ardi Doxha, shumë faleminderit për këtë raportim. Të uroj punë të mbarë dhe raportim të mbarë nga protesta. Uroj që diçka shkojë mirë. Faleminderit ty dhe gjithë kolegëve gazetarë dhe operatorë dhe teknikë që do të jenë sot në terren nga Euronews Albania për të përcjellë moment pas momenti gjithë protestë. Do të ndalim pak sërish në protesta, por përmbushur diçka më shumë lidhur me mbarvajtjet e aspektit të sigurisë. Kam kolegun Enit Ferati. Enit, përshëndes, ti ndodhesh në SPAK, do flasim edhe për një zhvillim të fundit nga SPAK-u, por fillimisht dua të të pyes për sigurinë, çfarë plani masa, çfarë detaje të tjera ka arritur të mësosh ti për te atyre që kemi raportuar sot gjatë gjithë ditës. Okej, okay, besoj të kem kolegun Enit Ferati, ka vetëm një problem të vogël sinjali, sepse duke qenë se është një zonë në afërsi të Burgut 313, ajo zonë ka gjithmonë probleme me valet në atë zonë, po besoj Enit Ferati të kem për pak. Enit, jemi sot bashkë, është e kuptueshme, gjithmonë ajo zonë ka probleme me valet për shkak të Burgut edhe institucionit të sigurisë. Ndalemi pak tek çfarë mund na thuash për te atyre që kemi diskutuar deri më tani. Në fakt, thimi, në planin e masave që janë hartuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, këtë herë ka një ndryshim esencial do toja të planit të masave, sa i takon mënyrës se si do të sillen forcat e policisë së shtetit në teren, pasi protesta si dihet do të ketë një natyrë tjetër dhe një agjend tjetër ndryshe nga protesta tradicionale, po themi që opozita ka zhvilluar gjatë viteve të fundit ku pritet që të kemi një shpërndarje të pjesëmarrësve në këtë tubim në disa kryzime apo zona apo pika nevralgjike hyrëse dhe dalëse të kryeqytetit. Nisur pikërisht nga këto informacione që ka siguruar policia e shtetit në rrugë operative, por që policia e shtetit është furnizuar me informacione edhe nga institucionet e tjera lisbatuese si çështë dhe shërbimi informativ shtetror lidhur dhe me incidentet, po themi, apo ajo çfarë mund të ndodhi pas ditën e sotme ku dihet që në orën 18 do të nisë protesta dhe më pas pritet që të kemi disa zhvillime dhe grupime protestueshës në disa zona të ndryshme të kryeqytetit, nisur kjo dhe nga njoftimi zyrtar i policisë së shtetit, ku pothuajse u lajmëruan që mund të ketë kufizim të qarkullimit rrugor në pikat hyrëse të vijës së verdhë brenda unazës së vogël të kryeqytetit e po ashtu edhe në disa zona të tjera ku mendohet që mund të ketë grumbullime të protestueshës
shoguesve dhe simpatizantëve të opozitës. Ditën e djeshme në fakt timi në orën 18 në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit ka patur një mbledhje urgjente të thirrur nga kryepolici i ri Ilir Prota, ku në praninë e drejtuesve të departamenteve të policisë, drejtorit policisë Tiranës, nën drejtorëve të policisë Tiranës, ku një ndërtoi ishte edhe zoti Luigj Vati, i cili ditën e djeshme dha një prononcim për Euronews Albania në emisionin Review, ku nuk shfaqi shumë detaje, po themi lidhur nga masat që kanë ndërmarr policia, patjetër që uniformat blu i druhen një skenari të pamenaxhueshëm në kuptimin që përsa kohë do të kemi disa pika ku mund të kemi kufizim të qarkullimit rrugor, do të jetë edhe më e vështirë menaxhimi i forcave të policisë. Rreth 1500 forca mendohet se do të jenë ditën e sotme në gatishmëri, pasi që ditën e djeshme në orën 18 policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri të përforcuar, ku nuk kuptohet që shërbimi tashmë policor ka kaluar në orar 12 orësh. Nga ana tjetër, forcat speciale do të jenë gjithashtu jo vetëm të dislokuara pranë tre institucioneve, ku policia e shtetit ka informacion se mund të kemi grumbullim të protestuesve, duke nisur nga Kryeministria, Bashkia e Tiranës dhe Parlamenti, por grupe të tjera të forcave speciale në bashkëpunim me forcat zjarfikse dhe shërbimet e rendit dhe ato të qarkullimit rrugor do të jenë në gatishmëri për të qenë fleksibël dhe për të lëvizur në zonat, kryqëzimet apo rrugët ku do të kërkohen për forcime. Nga ana tjetër, për çdo kryqëzim që ditën e djeshme policia e shtetit ka lajmëruar që mund të ketë kufizime, është saktuar nga një oficer policie përgjegjës i cili do të mbajë kontakt jo vetëm me sallën e komandimit të policisë, por nga ana tjetër do të mbajë kontakt edhe me organizatorin, po themi, apo prirësin e këtij grupimi protestuesi që do të dislokohet në këtë zonë. Mendohet që në fakt protestuesit nuk do të jenë të vetëm, në çdo zonë ku ata do të lëvizin apo do të kenë aksionin e tyre politik tubimin, do të jenë të përfaqësuar dhe nga një përfaqësues politik, në të rast deputet me funksione pranë opozitës. Nga ana tjetër, do të thoja që edhe avokati i popullit ka reaguar ditën e sotme, ku ka lajmëruar që kërë protest, nisur edhe nga diskursi politik, do të jetë monitoruar maksimalisht nga ky institucion, ku do të kemi 5 grupe në teren që do të monitorojnë sjelljen qoftë të policisë së shtetit, por edhe të protestuesve. Nga ana tjetër, do të kemi 4 grupe të tjera të cilat do të monitorojnë raportimin e medias për të marrë çdo informacion të mundshëm mbi zhvillimet gjatë këtij tubimi, dhe nga ana tjetër do të jenë dhe disa grupe të tjera që do të shpërndahen në komisariatet e kryeqytetit për të parë se si do të veprojë policia e shtetit në raport me personat që do të shoqërohen apo do të arrestohen, gjithmonë nëse do të ketë vepra penale nga ana e policisë së shtetit. Gjithashtu dihet që këto protesta të kësaj natyre monitorohen dhe nga misionet e huaja që operojnë në Shqipëri, kryesisht organizata Pameka që mbështet dhe trajnon policinë e shtetit, por dhe përfaqësues gjësive të tjera lizbatuese do t'jenë në teren. Nëse me lejon thimi, policia mund themi që i druhet një skenari të protestës që u mbajt në vitin 2020, e cila fakt nuk ishte një protest politike, por ishte një protest e cila mori spunto nga vrasja e të ndjerit të Dian Rasha nga një efektiv policie, ku në atë kohë patën protest qytetar, do themi kryesisht të rinis, ku nuk ishte, po themi, një protest e cila kishte një agent, por që u shpërnda masivisht në disa zona dhe rrugë të kryeqytetit, duke sjell edhe një vështirësi të madhe në menaxhimin e këtij tubimi apo kësaj proteste qytetare, kryesisht të rinisë në atë kohë nga ana e policisë së shtetit. Okej, okay, ne shkurtimisht në 30 sekonda, se jemi në limite, ndalen pak tek avokatët e Sali Berishës dhe Jamar Maltezit, që kanë sjell prapësimet e tyre për dosjen. Shkurtimisht, çfarë thuhet? Po, në fakt, në limit të kohës, avokatët e zotit Berisha kanë kundështuar pikërisht gjetjet e prokurorisë së posaçme në raport me akuzën e korrupsionit kryer në bashkëpunim që kanë ngritur ndaj ish kryeministrit, duke e cilësuar këtë në fakt edhe një hetim jo etik nga ana e prokurorisë së posaçme. Avokatët e zotit Berisha kanë dorëzuar një material rreth 250 fashe në këto prapësime. Ata kundështojnë gjithashtu dhe gjetjet e pretenduara nga prokuroria e posaçme mbi hetimin pasuror apo pasurit e familjes Berisha, duke teksuar se këto pasuri janë të gjitha me burime të lishme. Po ashtu prapësime për këtë dosje kanë paraqitur edhe avokatët e
dhëndrit të ish kryeministit Berisha, zotit Jamar Bërmaltezi, të cilët janë në një linjë gjithashtu me prapësimet e avokatit të zotit Berisha, e po ashtu gjithashtu kundërshtime ka paraqitur dhe biznesmeni Fatmir Bektashi, e po ashtu edhe financieri Andja Pushtina e Xhimi Begeja, të cilët gjithashtu të pandehur në kuadrë të hetimit apo dosjes së njohur për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Tashmë hetimi pritet, ashtu siç kemi raportuar dhe më herët, pas disponimit të prokurorisë posaçme të prapësimeve të personave të pandehur, pritet që çështja të shkojë në gjykat, ku më pas do të jetë shorti që do të caktojë datën dhe gjyqtarin e seancës paraprake, ku do të vendoset nëse kjo çështje do të kalojë për gjykim apo do të kthehet pas për të vijuar hetimet dhe për të plotësuar hetimet në gjithmonë nëse do të konstatohet një mungesë e qartë e hetimeve nga ana e gjyqtarit të seancës paraprake. Ferati, shumë faleminderit për këtë raportim. Të urojë dhe ty punë të mbarë në orët në vijim. Ty dhe gjithë kolegëve të Euronews dhe njëherë përsërisë një punë të mbarë në protestën që pritet nisë në orën 18:00 dhe Euronews do të jetë aty për ta përcjellë hap pas hapi gjithë ato çfarë do ndodhë. Ndërkohë, këto ishin zhvillime që kishim zgjedhur për sot. Për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Kazaferi për të juar maratonën e transmetimit këtu në Euronews. Për sa i përket këtij lajmi të ditës sot me protestës së opozitës. Bashkë shihemi sërish nesër në 11:30. Deri atëherë, kalofshi bukur dhe qofshi të sigurt.